E më rëma të nëruar të në shikua e s'kërplas nga studio e emisionit opinion, si gjdo ditë të hëndë mërkur në orë 22:15 dhe tejnë dhe në orë 21. Emisioni sotëm ishte fokusuar, ose të pak të ne mendonim që do të fokusoheshim tek debati lidhur me ndërtimin e Veljerës në Durrës dhe aji që mund të quhet mbrojtja e trashëgimisë kulturore në atë zonë, sidomos asaj arkeologike të Durrësit, në një debat që pritej të ishte i tensionuar dhe që ishte ndërtuar, mbështetur pikërisht mbi këtë kontestimin e ndërtimit Veljerës dhe bashkia e qytetit që këmbgul për ndërtimin e saj. Por një operacion i policisë në orët e para të mbasdites dhe në orët e vona të mbasdites, një operacion i cili sipas burimeve të policisë është duke vijuar ende në disa zona të tjera të Tiranës, çoi në arrestimin e 4 personave që sipas policisë njihen si përgjegjës për grabitjen e 9 shkurtit në Rrinë, në rrugën që lidh autostradën me Rrinasit, një grabitje e cila çoi pra në vjedhjen e rreth 3.2 milion dollarëve, të paktën sipas dhënave paraprake që na kanë dalë në shtyp nga prokuroria, një sasi e cila u mor nga një komando, pak a shumë po përdor fjalën komando, prej 6 personash që ishin në vendngjarje. 4 personat e arrestuar sipas policisë mbetemi gjithmonë në dhënat paraprake, kanë qenë pjesëmarrës në këtë aksion. 2 të tjerë janë shpallur në kërkim, njëri po kërkohet në rrethinat e Tiranës. Sipas të dhënave paraprake të policisë është i rrethuar, nuk e di nëse mund kemi lajm gjatë zhvillimit të emisionit. 4 tjerët pretendohet që kanë qenë sipas policisë gjithmonë, po citoj, grabitës jo vetëm të 9 shkurtit, por njëkohësisht dhe grabitësit e 10-torit 2015, ku në qafën e Kasharit, një makinë që transportonte rrëth 3.2 milion ose 3.3 milion, të shohim më sakt, euro të bankës Kredinës u grabit po nga e njëjta bandë. Por, si pas të njëjtave burime, po citoj gjithmonë policinë, nuk ka lidhje ky grup që ka bërë 2 grabitje me grupin që ka bërë grabitjen brenda aeroportit të Rrinasit, që me sa duket është një band tjetër. Po si u dekonspirua ky grup, si u shqua në arrestimin e tyre, si arritën të kapen dhe mbi të gjitha kushe dekonspiroj në i farë mënyre këtë grup të jetë të organizuar. Kush ishin pjesëmarrës e ti? Cilat ishin profesione dhe pse ishin marrë ata? Ne kemi ndërtuar një material me gjithse me ngut, duke nisur nga ora 6 mbasdites deri tani, relativisht të plot të asaj që ka ndodhur, por gjithsesi duhet keni parasysh që ngjarjet janë në zhvillim. Të lutem, më nxirr pak tabelën, hartën, duhet jetë numri 14. Kemi ndërtuar një hartë për të parë se ku është zhvilluar kryesisht operacioni. Harta numër 14. Kemi marrë një hartë jo nga Google Earth, po drejt për drejt, pra jo satelit, po drejt për drejt. Në H janë në pra me të kuqe janë grabitjet. E para ka ndodhur, ne kemi nënvizuar 4 këtu. E para ka ndodhur në Union Bank, pra stacionit vjetër trenit në qendër Tiranës, me i shumë prej rreth 3 milion dollarësh. E dyta ka ndodhur në qafën e Kasharit, pa dal nga autostrada, një makinë që transporton dhe lekët e Kredinës Bank, për rreth 3 milion dollarë dhe ajo. Do të shohim sakt tabelën tani, sepse po i referohem me hamëndje. E treta është grabitja e 9 shkurtit, që ka quar në vjedhjen e 3.2 milion eurove, 3-4 ditë më parë, ndërsa në aeroportin e Rrinasit me të kuqe është grabitja e 4. Pra janë këto 4 grabitje të cilat ne do të fokusohemi sot, ndërkohë që operacioni ka quar në arrestime në qendër të Tiranës, pra në zonën e Vorës, në zonën e Prezës, si dhe në afërsi të aeroportit. Lutem, rishiv një artën tjetër, sepse nuk keni Prezën të fokusuar. Ndërkohë, nxirrni pak tabelën, të lutem. Tabela duhet jetë 15. Sipas grabitjeve me afërsi, të dhëna referuar shtypit, por shtypi që i referohet prokurorisë. Në 13 shkurt 2015, grabitet Union Bank, ndërkohë që po transferoheshin parat nga banka drejt aeroportit, por grabitja ka ndodhur në momentin që parat po vendoseshin në makinat e transportit. Në zonën e stacionit trenit, 3 milion dollar. Në datën 3 dhjetor 2015, grabitet parat e Kredinës Bank në zonën e qafës Kasharit me shumën 3.8 milion dollar si pas prokurorisë. Në datën 30 qershor 2016, grabiten parat e Raiffeisen Bank në Rrinas, brëndësi të aeroportit, video në kemi parë, këtu shuma është krejtësisht e paqartë, shkon nga 3 deri në 10 milion si pas shtypit. 3 deri në 10 milion nuk referoj do të se sa mund tjetë shuma e sakt, dolar. Ndërkohë që në datën 9 shkurt, parat e bankës kombëtare tregtare, pra shumat që po transportoheshin, në zonën e qafë Kasharit, në rrugën që lidh autostradën me Rrinasin, vidhen 3.2 milion dollar. Në total, nëse i referohemi këshu
shpejt e shpejt bëhet fjalë për një shumë prej rreth 13 minimalisht 13 milion dollarësh të grabitura në harkun e një viti e gjys, pra rreth 13 milion dollar të grabitura në nuk e di se sa, ndoshta jo më shumë se 2-3 kilometra katror në zonën nga kthesa e Rinasit në autostradë kthesën e Rinasit, aeroport, Vor dhe Prez. Pra ja tani është korrigjuar harta. Pra pak a shumë këto janë, kjo është zona në të cilën ka ndodhur grabitjet. Unë kam sot 5 persona, 4 prej cilëve kanë qenë të involvuar direkt në aksion, apo në ndjekjet aksionit si gazetar, një komentator për të folur për çfarë ka ndodhur. Thash pikpyetja e parë është kush e dekonspiroi, si u krye arrestimi, sa para u gjetën, cilat ishin profesionet e grabitësve, a kishin precedent tjerë penal, dhe a kishin lidhje ose bashkëpunim që quan në grabitjen e bankës. Do të nisim fakt para prezentimit të ftuarëve materialin e parë që rrëfen se çfarë ndodhi sot mbasdite, ndërkohë duke cituar burimet policore, po ju them sërish që operacioni është në zhvillim periferi Tiranës duke ndjekur personin e 5, ndërkohë që 1 i 6 pretendohet që është larguar jashtë Shqipërisë dhe është së bashku me familjen dhe është pallur në kërkim ndërkombëtar. Këto janë dhënat paraprake, por gjithsesi do t'i verifikojmë. Ndërkohë ne kemi hedhur në opinion TV-Klan, në opinion TV-Klan pyetjen si e komentoni kapjen e dyshuarve të grabitjeve të Rinasit. Si e komentoni kapjen e dyshuarve të grabitjeve të Rinasit? Njëkohësisht mund ta bëni në opinion pikal, po ta keni më thjesht nga celulari. Si e komentoni kapjen e dyshuarve të grabitjeve të Rinasit? Po le të ndjekim kronikën e parë. Si ka ndodhur arrestimet? Materiali numër 1. Katër nga 6 grabitësit e 3.2 milion dollarëve të entin e kaluar në rrugën e Rinasit janë arrestuar. Ata ranë në pranga në një super operacion të policisë të Tiranës dhe drejtorisë kundër krimeve të rënda në policinë e shtetit, në bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës, të zhvilluar në Vor, Prez, Fushkruj, Lushnjë e Vlorë, që përfshiu edhe forcat të rinëja dhe ato të ndërhyrjes së shpejtë. Në Vor, grabitësit dyshohet se kanë qëndruar në një apartament të këtij pallati shumë katësh. Grupi sipas hetimeve ka përdorur edhe një hotel në afërsitë të autostradës. Ky është momenti i sjelljes së tyre me pranga në duar në drejtorinë e policisë së Tiranës. Fation Gjyliu është ndaluar prej të premtes në Tiranë dhe urdhër arresti është komunikuar para ditën e së martës. Si ish punonjës i policisë private, ai dyshohet se i kishte dhënë informacion grupit për lëvizjen e parave. Ky grup është përgjegjës edhe për grabitjen e 3 dhjetorit 2015, ku sulmuan me armë eskorta e vlerave monetare Rogat Security në aksin Tiranë-Rinas në afërsitë e qafës së Kasharit dhe u morën afro 3.8 milion euro. Gjatë operacionit të policisë janë sekuestruar vlera monetare të konsiderueshme në pound, dollar amerikan, kanadez dhe australian, euro dhe lek, kartmoneda këto të deklaruara në transportet monetare të vlerave të bankave respektive. Policia bëri të ditur se po vijon punën për dokumentimin e një tjetër grabitje, asaj të ndodhur me 13 shkurt të vitit 2015 në një bank të nivelit të dytë pranë stacionit të trenit në Tiranë. Ndërkohë ne kemi video nga aksioni për kapje në Vor dhe në Prez, material numër 2 lutem. Në zonën po.
Këto ishin filmime dhe shpërndara nga policia shtetit, shumat që dukeshin mbi tavolinë, janë parate konfiskuara që si pas policis i takojnë parave të vjedhura në datën 9 shkurt. Nuk e di nëse i kemi dhe fotot e parave, duhet jenë gjendja në shpërndarë sot me një komunikat. Ndërkohë që 4 të arrestuarit, pam aksionin në tentativën për të arrestuar në zonën e Prezës, ku është shpia për banesa e personit 5 i cili nuk u kap nga policia, a i është palur në kërkim ndërkombëtar, ka këtë foto dhe është duke u kërkuar aktualisht pretendohet që mund tjetë jashtë teritorit të Shqipërisë. Ndërkohë që një personi 5 është në ndjekje nga policia, këto janë shumat monetare që janë gjetur, pjesa më e madhe janë pound britanik në prerje 20 që. Nëse mund shihet si dhe dollar, këto që nga dhe një dollar që nuk paskan shumë lerë, po kryesisht pound britanik janë gjetur nga autorët, ndërkohë që janë sekuestruar dhe parat tjera si dollar kanadez, jenë, japonez që janë sekuestruar, ndërkohë që ka më pak informacion se çfarë ka ndodhur me eurot që kanë qenë të grabitura. Ndërkohë thash policia ka arrestuar 4 persona: Neim Avdylaj, Ditjon Memlika, Fation Xhyriu, Ernest Kupa. Ne kemi profilet e secilit prej tyre, por para se të shkojmë me profilet e tyre, të shohim se çfarë po ndodh me policinë, e cila aktualisht është në kërkim të personit 5 dhe me gjasë është në gjurmë tij. Material nr. 4. Pas ndalimit të 4 personave që dyshohet se grabitën 2.7 milion euro në Rinas, policia vazhdon aksionin për kapjen e personit të 5 që dyshohet si bashkëpunëtor në këtë grabitje. Sikundër mësohet, policia ka shkuar në Farg për të kapur një nga dy grabitësit që janë ende të lirë, ndërkohë që mësohet se në këtë grabitje janë përfshirë edhe persona të tjerë që pritet të identifikohen në vazhdim me intensifikimin e hetimeve. Po cilët janë 4 grabitët, pra personat e akuzuar deri tani, se grabitës duhet të themi vetëm kur të vërtetohet praktikisht ajo që ka ndodhur. I pari është Neim Avdylaj, kush është dhe me se merrej? Materiali nr. 5, lutem. Neim Avdylaj, 28 vjeç, ka lindur në Vlorë dhe jeton në Tiranë. Ai ka shërbyer më herët si ushtar profesionist në forcat ushtarake të Zallherit. Avdylaj është i martuar dhe ka një djalë. Neim Avdylaj ka qenë më parë i ndaluar në Itali për shpërndarje kokaine në vitin 2012, ku gjatë kontrollit rutinë të policisë lokale u kapën në flagrancë me 12 gram kokainë, të cilën po përpiqeshin të shpërndanin te klientët në njërin nga lokalet e zonës së Çelgjas. Avdylaj mendohet se ka marrë pjesë edhe në dy grabitje të tjera spektakolare gjatë vitit 2015. Ditjon Memlika është i dyti. Çfarë profesioni kishte dhe me se merrej? Ditjon Memlika është i arrestuari i dytë i grabitjes së Rinasit të ndodhur më datën 9 shkurt 2017. Memlika, 31 vjeç, mësohet se ka shërbyer më herët në forcat e armatosura. Ai është i martuar dhe ka një fëmijë. Mësohet se edhe Memlika është pjesë e grupit që do të jetohet për 3 dhjetët e fundit spektakolare të bankave në Tiranë, së bashku me 5 persona të tjerë, dy prej të cilëve në kërkim. Memlika ka shërbyer në disa misione paqëruese jashtë vendit, kryesisht në Irak dhe Afganistan në vitin 2010. Burime pranë opinion.pl bëjnë të ditur se Memlika ka qenë pjesë e forcave komando të Zallherit deri para 2 viteve. I treti është Fation Xhyriu. Kush është Fation Xhyriu dhe me se merrej? Profil nr. 7. Fation Xhyriu është personi i katërt i arrestuar gjatë aksionit Patriot të ndërmarr nga policia në kuandër të kapjes autorëve të grabitjes së ndodhur në datën 9 shkurt 2017 në rrugën e Rinasit. Sikundër mësohet, Xhyriu, lindur në Lushnjë dhe banues në Tiranë, është personi i cili ka dekonspiruar rrugtimin e autoblindave me para që po drejtoheshin. Xhyriu ka qenë ish punonjës i shoqërisë së sigurisë fizike Rogat. Ndërkohë që i katërti personi arrestuar sot nga policia që akuzohet si një prej grabitësve është Ernest Kupa, profili nr. 8. Ernest Kupa është grabitësi i tretë i ndaluar nga policia lidhur me grabitjen e Rinasit të datës 9 shkurt 2017, ku grabitën 3.2 milion euro të Bankës Kombëtare Tregtare. Kupa mësohet se është biznesmen në Krujë, ndërkohë që shumë pak dihet për aktivitetin e tij dhe lidhjet me personat e tjerë të arrestuar. Sikundër mësohet nga gazeta Panorama, Ernest Kupa është kushërir i Ilir Kupës, kreu të bandës së babagjyshve.
Janë 4 persona të ndaluar, një 5 është në kërkim, ndërkohë që mendohet që këtë moment personi 5 si po kërkoj, si pas të dhënave që sa po mbin, është Admir Murataj, i cili është arratisur, ka qenë i njohur për çështjen e bandës së babagjyshve. Të dhënat thonë që është i afërt me Ernest Kupën, por gjithsesi këto duhen marrë me rezervë sepse janë vetëm dhëna paraprake që vinë në ligj. Si ka grabitur bankën e Larisës me 16 mars vitit 2013. Vetëm një minutë të bëj prezantimin sepse ngela përpara se të fillojmë materialet e tjera. Kam në studio Ervin Hodaj, drejtori i policisë Tiranës. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Dashamir Biçaku, gazetar pranë televizionit Klan. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, Biçaku. Kam ndjekur me vëmendje ngjarjen gjatë gjithë këtyre ditëve. Spartak Koka, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Flamur Vezaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Artan Hoxha, që ka qenë studio ditën e njëjtë, është rikthyer sërish duke tentuar të mbajmë një pjesë të atij paneli që kishim. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Po thoshit për Admir Murataj, Koka ka kryer një grabitje me 16 mars vitit 2013. Të bankës kombëtare të Larisës, 1 milion euro shuma cilën ka marrë bashkëpunim me disa persona tjerë. Që ka grabitur atje, po? Ku ka përdorur armë zjarri, kalashnikov dhe pistolet, është arratisur nga burgu i Trikalas me 20 majtë. Në Greqi, pra në Greqi. Ka vjedhur në Larisa dhe më pas është kapur? Është kapur. Dhe është kapur nga gjatë vjedhjes apo më pas? Më pas kam përshtypjen. Po? Pak në si pas informacioneve të medjave greke të cilat ne i kemi raportuar në vitin 2013 dhe me 20 majt vitit 2013 është arratisur me grupin 20 majt është arratisur me grupin e Ilir Kupës dhe shtetasëve tjerë të cilët Flaunt, Luli, Edison Lika, Ilir Kupa, Marion Kola, Fatos Sulaj, Klement Cala, Admir Murata, Litor Lita. Po. Ilir Kupa, gjithë e dim që është një prej personave i dënuar nga gjykata shqiptare si pjesë e bandës babagjyshve në Shqipëri pas banda aratises, që kreu vjedhjen në momentin e vitit të ri në qendrën tregtare dhe në disa prej argjendarive në qytetet ndryshme të Shqipërisë. Megjithsej se ka pranuar prokuroria dhe gjykata në provat të cilat kanë pagën prokuroria dhe policia me provat që kanë mbledhur, kanë bindur gjykatën se Ilir Kupa ka qenë një prej organizatorëve të bandës babagjyshve. Dhe kjo, le të themi, kjo ishte për t'ju dhënë një background se çfarë përfaqëson Admir Murataj. Ndërkohë që mbën përshtypje do ndjekim një lloj linje logjike për të mos u fokusuar tek ajo pikë. Pyetjet kryesore janë si u dekonspirua. Megjithatë po nisi me zotin Hodaj, që është marrë zotin Hodaj, kur ka nisur operacioni? Operacioni në konferencë shtypi që jeni pak në siklet për dhënë dhënë, apo tani me që u kapën thoni në i fjalë më shumë. Jo, nuk quhet siklet, quhet sekretet i morë. Quhet sekretet i morë, aq më tepër që sot jemi, po themi, në arrestimet e para të personave dyshuar, kështu që edhe sekreti i morë është akoma. Ndërkohë, është vërtet që operacioni po vazhdon? Aktualisht operacioni është në vazhdim. Është në vazhdim. Keni shpresë të kapni një person të pestë? Ne kemi shpresë të kapim person të pestë, person të gjashtë, të cilët janë të shpallur në kërkim, por edhe persona të tjerë të cilët janë implikuar. Pra ne kemi identifikuar deri tani 6 persona, por kjo nuk do. 6 keni identifikuar me të dhënat tuaja që janë pjesëmarrës, por ndërkohë dyshoni që ka dhe të tjerë. Absolutisht. Kemi dyshim apo keni emra konkret? Kemi dyshime, kemi indicie që ka persona të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminal. Të 6 personat që ju keni arrestuar, janë 6 personat që kanë qenë 4 që keni arrestuar dhe 2 që keni shpallur në kërkim. Janë 6 personat që kanë qenë pjesë e komandos që kanë bërë ndalimin e parave apo një pjesë nuk kanë qenë vendngjarje. Atë grupi ka funksionuar në mënyrën më të mirë të mundshme, po të them. Pakt nga hetimet, komando kishin qenë. Pakt nga hetimet kështu ka dhënë. Po. Secili ka rolin e vet në këtë grup. Pra, dikush ka rolin e informusit, dikush ka rolin e shoqërusit, dikush ka rolin e godicit, dikush ka rolin e transportuesit parave. Informusi nuk ka lidhje me godicin. Sigurisht ata janë një grup, por secili jo, ka rolin e vet. Nuk ka qenë në vendin e goditjes. Që do thotë, të 6 personat, sipas të dhënave tuaj, kanë qenë prezent në momentin e grabitjes? Jo, jo detyrimisht. Jo detyrimisht. Një pjesë kanë qenë thjesht informator apo ndjekës të saj. Pra, nga 6 persona që kanë qenë në momentin e grabitjes, ju nuk i keni arrestuar të 6 persona. Thash, nuk janë arrestuar të 6, janë arrestuar 4 persona dhe 2 janë shpallur në kërkim. Po nuk janë detyrimisht ata 6 që ndodheshin në vendngjarje. Tani unë nuk mund t'i ndaj edhe për shkak të sekretit se kush është godici dhe kush është. Jo, s'ka rëndësi, flasin numrin total. Se kush është informuesi, sepse nga ata 6 mund të jenë 6 godic. Ju pretendoni që grupi është më i madh. Mos ta lëm. Ju mendoni që grupi është më i madh. Ne kemi dyshime që grupi është mund të ketë edhe persona të tjerë të përfshirë, të cilët po i jetojmë. Si arritet në gjurmët e tyre? Sigurisht çfarë gabimi bën ata që ran? Jo detyrimisht duhet bëjnë gabim.
Sot, lajmet flisnim për një gabim që i qoja ta në kur. Dikush e ka dekonspiruar? Pra, është dekonspiruar grupi nga brënda, apo ka qenë hetimi që ka quar aty? Ky është një hetim që ka filluar kohë më parë. Po. Pra, nëse operacioni ka vazhduar ditën e ngjarjes dhe pas ngjarjes dhe ka përfunduar ditën e sotme, pra po themi operacioni patriot, hetimi ka vazhduar më parë. Pra, ka filluar që në momentin e grabitjes së... Ka filluar që në momentin e grabitjes... 10 dhjetor 2015. Ka filluar që në 10 dhjetor 2015. Pra personat që ju keni ndaluar ishin në hetim që për 2015. Jo detyrimisht kanë qenë të gjithë këta. Jo të gjithë, po dikush prej tyre ka qenë dyshuar, pra ka qenë në hetim aktiv. Pra ju ishin duke dyshuar, ju ishin duke hetuar vjedhjen e 2015-s dhe Befas ju ka rënë në rrjet. Sigurisht që jemi, sigurisht që kemi qenë duke hetuar, se s'mund ta lëmë pa hetuar. Jo, kemi hetuar dikë nga këta personat ose disa nga këta persona. Disa nga këta persona kanë qenë të dyshuar dhe po hetoheshin nga policia. Dhe ata ju shfaqen sërish në vendin e grabitjes në datën 9 shkurt. Ose rreth rrotull. Tani nuk mund të themi që janë shfaqur në ditën e goditjes, se s'mund nuk është kaq e thjeshtë, domethënë, hetimi është më kompleks dhe më i vështirë. A keni përdetuar ju që është i njëjti grup që ka goditur dhe në qafën e Kasharit 3.2 milion euro, 3.8 milion euro dhe bankës Kredinc? Këtë e vërteton gjykata. Ne jo, ju, por ne dyshojmë nga mekanizmi i ngjarjes. Po, nga roli gjithë secilit. Vetë kanë pranuar ata? Nga mënyra se si kanë vepruar, nga mjetet që kanë përdorur, mendojmë që kemi me të njëjtin grup dhe veprimet që kanë bërë janë indetike. Ky grup, këto janë makinat e djegura, do t'i shpjegoj kokën pas. Pra është një model që ata përdorin pas e vjedhin. Është i njëjti grup që ka vjedhur dhe bankën Union Bank në stacionin e trenit, apo nuk keni indicie për këtë? Ne kemi dyshime të forta, unë thash edhe në konferencë, kemi dyshime të forta që ky grup ka kryer ose disa pjesëtar të grupit kanë kryer edhe grabitjen te Union Bank, por nuk ka lidhje me grabitjen në aeroport. Dhe grabitje spektakolare. Në aeroport kemi dalë edhe në media që realisht ka një hetim, ka një të dyshuar, ka një person shpallur në kërkim, ka një grup hetimor që po e ndjek këtë, dhe nga hetimet nuk e ndajmë dot kategorikisht që është, apo jo, i njëti grup, por hetohen edhe personat tjerë për... A keni dyshim që ka pasur bashkëpunim me rojet e sigurisë të kompanitë të transportit parave? Tani, dy nga ta janë ishë punojnës të policive private. Që kanë punuar në këtë... Dition Memlika dhe Fation Gjiliu janë të dy ishë punojnës të Rogat Security. A, kanë qenë punojnës sigurie, që janë marrë me transportin e shumave monetare? Pra, edinin procedurën. Fation Gjiliu ka qenë shofer i blindit. Ka qenë shofer i këti blindi, apo shofer i blindit në rastin e... Makinat në roashe, nuk është... Të më pashme. Dhe këta persona ju thoni pra që lidhen, mund të lidhen edhe me vjedhjen e bankës Union Bankut, por nuk jeni të sigurt për atë që ka ndodhur. Ne kemi dyshimet tona, pra nuk mund të themi, kemi dyshimet tona në bazë të indicieve, në bazë disa provave që e lidhin pra në vendngjarje, pra sa disa prova që janë gjetur në vendngjarje të ndryshme. Sa para keni gjetur zoti Odaj nga paratë vjedhura? Nuk është çështje se sa. Për ne edhe një dollar i sekuestruar në një vendngjarje që Kjo është një dollar që do të lidhni me këtë, sa i mund të jetë një dollar që është fituar në rrugë tjetër. Po pra. Që ishin para të shënuara. Bankat i kanë pasur të shënuara serit. Për ne nuk ka shumë rëndësi sasia që shkapë. Sigurisht që ka rëndësi për të kthyer edhe shumë në vjedhur bankës që është vjedhur, por për ne ka shumë rëndësi dokumentimi. Qoftë edhe me një dollar, me atë një dollar që dokumentohet që ajo janë para të bankave? Si e vërtetoni këtë? Po se ka prova të pakundështueshme që janë. Prova shkencore që janë para të. Prova shkencore që do thotë banka i ka pas të regjistruar ato para një për numër serie. Nuk mund të jap detaje të tjera për hetimin, por janë prova. Por jeni të bindur që janë para të bankave. Personat që keni arrestuar kanë pranuar në hetimin para hetimet e këtyre orëve. Ky është një hetim, blendi do të sqaroj që ky është një hetim shumë intensiv, që aktualisht po zhvillohet. Shumë nga kolegët e mi, oficer policie, janë shpërndarë jo vetëm në Tiranë, por në shumë rrethe, në Vlorë, në disa qytete. Operacioni është në shkallë të gjerë, qoftë për vendet ku kontrollohet, por qoftë edhe për personat që mund të implikohen. Ashtë që mendoj që detaje për këtë hetim bëhen të tepër ta në lidhje. Sot ju arrestuat 3 persona duke i spektakolare skena e arrestimit e kontrollit në prez, ku ju nuk gjetët njeri në fakt, me forcat shumë të policie. Ndërkohë që Fation Gjiliu është arrestuar, është arrestuar ditën e premte. Është shoqëruar ditën e shtunë. Është shoqëruar ditën e premte. Ditën e shtunë. Ka qenë ditën e shtunë. Ka qenë ai që ju çoi në tek autorët e tjerë? Se thua do të. A mund të flasë? Flamur, po. Ja, me qenë se drejtori normalisht është pak i rezervuar. Me qenë se drejtori është në hetim, kurse ti nuk je në hetim. Është pak i rezervuar për shkak sekretit hetimor. Në fakt edhe ne TABC-s që ditën e djeshme i kemi siguruar emrat e dy personave të parë të arrestuar. Vetëm një sekond, sa policë kanë marrë pjesë në operacion sot? Janë, nuk është vetëm policia e Tiranës. Duhet të them që është
pothuajse gjithë struktura e drejtorisë policisë shtetit. Në këtë operacion. Gjithë struktura, sa? Është policia e Durrësit, është policia e Fierit, policia e Vlorës në operacion, policia e Dibrës. A ka pasur dekonspirim dy personat që nuk janë kapur? Jeni të sigurt? Shumë sigurt. Ka qenë rastësi mos kapja e tyre, pra nuk janë gjendur aty ose kishin ikur? Nuk janë ndjekur. Shumë sigurt se sa forca kishte dhe pash helikopter, blinda, shive ç'duket. Helmeta, ishin kaq të rrezikshëm. Mund të jenë mbi 1000 forca që kanë marrë pjesë në operacion. 1000 forca policie kanë marrë pjesë sot për të kryer. Po, vezaj, jo, te detajet, si u dekonspiruar. Për të vazhduar atë se çfarë tha drejtori, ne të ABC-a kemi siguruar që ditën e djeshme dy emrat e personave të parë të arrestuar, që janë Ditjon Memliga dhe Fation Gjiliu, por për shkak të mosprishjes operacionit, cili po vazhdonte, ne vendosëm që mos t'i publikojmë. Po, në fakt vazhdimi i pjesës ose zbulimi i personave në fjalë nga informacionet që kam është zbuluar nëpërmjet Fation Gjiliut. Ky ka qenë personi i cili është shoqëruar që ditën e shtunë në komisariatin e policisë dhe është ndaluar për disa orë, është lënë i lirë, është ndaluar përsëri, çka ka pasur një debat mes avokatit të tij, të caktuar nga familja dhe drejtues të policisë, të cilët sipas avokatit nuk i kanë lënë të atakojnë. Pavarësisht kësaj, nga informacionet që kam, personi Fation Gjiliu ka pranuar dhe ka treguar më pas informacionin që i kishte dhënë. Ka pranuar vet apo ka arritur? Po. Kupto, apo ishte, me metodat e policisë, qoftë metoda operative, metoda speciale, qoftë të përgjimit, metoda të kontrollit banesës. Është ndaluar. Kështu jo, nuk ka. Është ndaluar. Ato nuk e dinë, do t'i shohim në gjykat kur dalin a kanë ndonjë shenjë apo jo. Absolutisht po. Por nga kontrolli që është bërë banesës, nga informacionet që kam, i është gjetë një shumë prej 100.000 dollarësh në banesë. Gjiliut. Gjiliut dhe mendohet se janë shumë ato. Po te Gjiliu vetë si shkuan? Persona, Gjiliu ka qenë një nga punojësit e ish kompanisë e cila është grabitur në dhjetor. Po. Nga informacionet operative të siguruara nga policia, dyshoi që ky ishte personi që përsëri kishte dijenin lidhje me grabitin e kryer dhe për këtë fakt është shoqëruar nga Lushnja, është shoqëruar pra, së bashku. Policia me... kishte dyshim që në datën 30-tor, në mos gaboj tani 2015, ka qenë hetimi hapur nga Gjiliu kishte ishte në blind, ka punuar në atë kohë tek kompania Rogat. Është larguar më pas dhe nga informacionet operative të policisë dyshonin që ky mund të jetë i përfshirë. Dosja në fakt nga prokuroria e Tiranës është pezulluar për hetimin e për grabitin e dhjetorit të 2015-s. Me ngjarjen e ndodhur të datës 9 shkurt është rihapur çështja dhe është angazhuar po i njëjti prokuror që ka pas çështjen në fillim dhe pas dëshmisë së personit në fjalë Gjiliut dhe informacioneve operative që kanë arritur. Gjiliu ka shkuar duke pasur dyshimin e vjedhjes së një viti e gjysëm përpara. Përveç kësaj kanë përshtypje edhe informacionet operative të policisë së shtetit të cilët i kanë siguruar. Duhet të saktësoj që nuk është pezulluar hetimi. Ka qenë i pezulluar. Nuk ka qenë pezulluar. Ne kam gjithsesi si detaj pa rëndësi. Ka qenë pezulluar nga prokuroria dhe çështja është deleguar juve për vazhdim 2015. Ndiqje nga sektori kundër krimeve të rënda në drejtorinë e Tiranës. Atë ta sharoj mos u shoh. Jo i pezulluar, jo me stat, jo me detaje të pezulluar. Me çë e kundërshtoj do të thjesht ja kthej përgjigjen. Ideja që është prokuroria për shkak të mos gjetjes së provave deri në atë moment ka pezulluar sidoqoftë dhe ja ka deleguar policisë për veprimet më teshme që në rrugë operative të sigurojnë prova të mjaftueshme për këtë fakt. Ngjarjen e datës 9 është rihapur si çështje, është shoqëruar Fation Gjiliu. Kjo është vjedhja e datës 30-tor 2015, kur janë vjedhur 3.8 milion stacioni euro, po të... Jo, kjo është Rinas, Rinasit. Po, dhe qafë dhe kashartë. Qafë kashartë e datës 30-tor. Ku janë ndjekur mjetet, po. Dhe më pas dëshmisë të Gjiliut, kontrollit banesës ku është gjetë shuma e parave. Pra Gjiliut i kanë shkuar në banesë dhe i kanë gjetur 100.000 euro. Bashortja e tij ka pretenduar që parat janë të siguruar nga emigrimi që kishin në Greqi, pasi pretendon që para 20 ditësh ka hyrë në Shqipëri së bashku me bashkëshortin. Po. Nga gjetja e parave, besoj edhe policia në mënyrë operative ka siguruar pastaj dhe ky ka pranuar të flasë duke treguar emrin e personit me të cilëve i ka dhënë informacionin për lëvizjen e transportit. Pra Gjiliu ka bashkëpunuar me policinë duke dekonspiruar pjesën tjetër të grupit. Nuk e di, ka ndonjë status bashkëpunimi, por nga ajo çfarë tha drejtori në konferencë për media, nuk ka, thjesht kanë përshtypje ka pranuar për shkak se është bërë para faktit kryer. Në datë kanë gjetur parat në shtëpi? Nga shtuna është shoquar në mëngjes të ditës të shtunës personi në fjalë dhe besoi po atë. Ende nga ndodhur grabitja të shtunën thotë e kanë shoquar që në mëngjes në orët e para të mëngjesit. Dhe i kanë bërë kontroll në banesës. Dhe kontrollin e banesës që ndoshta më sak mund ta saksoj drejtori pavarësisht që thotë se është sekret hetimor. Po. Më pas është identifikuar Ditjon Memlika, po? I cili edhe ky person është arrestuar që të dielën mos gabon, që është mbajtur në vëzhgim më herë që nga, po? Pas ka rezultuar në bazë metodave nëpërmjet numrave të telefonit etj. Ka rezultuar që këta kanë bashkëpunuar me personin në kërkim i cili është i arratisur nga burgu i Trikallës, po, i cili tashmë shpall në kërkim Admir Murataj ose Likaj, sepse po, kanë ndryshuar mbiemrin.
Më pas operacioni ka vazhduar me identifikimin. Ky person nuk është gjetur asnjë moment. Akoma deri tani, më sa e diun policia po e kërkon në vende ndryshme të Shqipërisë. Dhe po themi dëshmia e personit fjalë dhe provat e tjera të gjetura çast kontrolleve arrestimit, në një farë mënyrë policisë shtetit dhe prokuria e Tiranës e ka dokumentuar si ngjarje të personave të cilët janë të implikuar. Ajo që është shpejt për të thënë ndoshta është rolli i gjithë secilit në këtë grabitje. Për shkak se Fadion Gjyliu dyshohet që është personi që ka dhënë informacione. Ditjon me Tlikaj edhe ky dyshohet që person që mund të ketë informuar apo edhe mund të ketë marrë pjesë, por ende është shpejt për të identifikuar. Ajo që nga informacionet që kam, kryesori i këtij grupi, i cili është bërë grabitjen, është personi i cili është pallë në kërkim Admir Murataj dhe Likaj. Ndërkohë, dy personat që kishin punuar si komando, që kishin qenë pjesëtar të forcave të armatosura. Neyma Avdullaj dhe Ditjon Memlikaj. Ndoshta në kanë marrë pjesë drejt për drejt në aksion? Por Neyma Avdullaj mendohet që po. Ndërsa edhe Ditjon Memlikaj dyshohet që mund të ketë marrë, por janë të dy personat. Ndërkohë që grupi duhet të jetë i strukturuar në aspektin ushtarak ose policor, sepse makinat kanë qëndruar të ndezura, nuk janë fikur asnjë sekond, shoferët nuk kanë lëvizur nga timoni për të larguar në rast rreziku, dalja e tyre nga makina dhe vendosja në neutralizimi i policisë private ishte krejtësisht profesional, pra tregon dhe ishin njerëz të stërvitur për të kryer gjithçka në punë. Ju numruat dhe minutat në ditën e njëjtë, në punë minutash. Pra vinte nga stërvitja si pjesëtar të forcave ushtarake. Dhe personi Admir Likaj që është në kërkim, në një farë mënyrë ka qenë një nga personat, siç e tha edhe kolegu Koka, i dënuar në Greqi për grabitje bankash, ku është arratisur që në 2013-ën dhe ka ardhur në Shqipëri dhe dyshohet që ka marrë pjesë në këto grabitje tjera. Në një farë mënyrë Admir Likaj dyshohet që mund të jetë organizatori ose koka e grupit i cili ka skenuar gjithçka. Në mesin e tyre në ditën vazhdim është do të arrestohen edhe persona të tjerë të cilët kanë ndihmuar qoftë në largimin nga vendi i ngjarjes, qoftë në strehimin e tyre dhe fshehjes, qoftë në marrjen e parave, sepse me sa informacion kam deri më tani janë gjetur rreth 700.000 euro dollar nga kontrollat që po vazhdojnë, ç'është e vërteta. Sipas informacioneve që kam janë gjetur 400.000 pound dhe rreth 100.000 euro dhe dollar. Por kjo shumë mund ndryshojnë në momentin moment për shkak se kontrollat e policisë po vazhdojnë në terrene të ndryshme në kryeqytet, në zona të caktuar të Krujës, në Vor, Fark, Prez, në Tropoj, me sa kam informacion kanë shkuar. Veza, jeni sigur që këta janë pjesëtarët e grupimit? Nga ato si që tha drejtori, në fakt dhe dëshmia e personin të fjallë në qofë se është marrë dhe, po themi, dëshmia ka qenë dhënë me vullnet dhe jo i detyruar. Po? Besoj që është e zbardhur, si ngjarje. Si ngjarje kjo. Besoni që janë të njëjtë që kanë kryer dhe grabitjet e dy? Nga mënyra si kanë modifikuar makinat, mënyra si kanë ndërhyrë në neutralizimin e blindeve, nga mënyra e grabitjes, largimi, djegjen e mjeteve, mënyra se fshehjes janë pak a shumë e njëjta skem siç ka ndodhur edhe në 2015-ën. Dhe mendoj dhe që grabitjet të katra më nxirr dhe një herë hartën, kanë ndodhur në të njëjtin vend, të dhe mendoj se grabitjet kanë ka ndodhur në pak, shiko, në një trekëndsh që nuk është më shumë se sa disa kilometra katror. Ne thamë edhe të njëjtën që edhe makinat në vendin ku janë djegur rreth 150 metra larg njëra tjetrës nga ngjarja e 2015-s. Dhe mendoj që Gjyliu ka dhënë informacione të bollshme edhe për ngjarjen e 2015-s. Sa para janë gjetur? Sa çfarë shumë keni dhënë? Nga informacionet që kam janë gjetur rreth 400.000 pound, një prerje prej 100.000 eurosh. 400.000 pound, 100.000 euro? Dhe 100.000 dolar. Por operacioni vazhdon dhe mund ndryshoj nga momentin moment për shkak se kontrolet e banesat. Ku janë gjetur këto para? Në banesat të ndryshme. Në banesat e personave të arrestuar? Të arrestuar. Apo i këshin fshehur dhe në zonat tjera? Në banesat të personave të arrestuar apo në vendet ku janë strehuar gjatë kësaj kohës kur janë larguar. Por ndoshta drejtori mund ta saksoj konkretisht të cilët përveç të të Gjyliut dhe personave të tjerë. Ernest Kupa pretendon. Ja ta pyes, sa kontrolle banesash keni kryer sot jote? Mund të them që janë mbi 30 kontrolle banesash. 30 kontrolle banesash, vetëm mbi bazën e dyshimeve? Jo vetëm Tiranë, por edhe në mbi bazën e dyshimeve që kishin. Ajo që dua të shtoj, jo për të komentuar fjalët e gazetarit, por për të thënë që nuk është dëshmia, vetëm dëshmia e një të arrestuar apo të ndaluari. Por është një hetim, e thash dhe më parë, është një hetim që ka filluar që në ngjarjen e 10 vjetorit 2015, e cila ka vazhduar jo vetëm me dëshmi, pra se jemi aftuar me dëshmi, por edhe me prova të tjera. Shumë mirë ju i dini, janë prova të tjera, telefonike, prova shkencore, prova... Të cilat, gjitha këto kanë krijuar bindjen e policisë në bashkëpunim me prokurorinë, që jemi para një grupit strukturuar kriminal që bën këtë vepër penale. Kemi identifikuar personat konkret. Po pse me kaq vonesë vetëm pas grabitjes fundit dhe jo përpara, zotëri? Sepse grabitja tjetër kishte ndodhur në 3 dhjetor
2015 ku këta kanë marrë pjesë. Një tjetër është më e hershme, është shtator 2015. Pse pikërisht këtë moment? Tani kjo historia e Vonesës është për të diskutuar, domethënë. Nuk mund të ashtu policin nëse shpejt apo vonë. Pse këtë herë ishte reagim shumë i shpejtë ndërkohë që për dy vjetet e tjera ku i njëti grupi u that ishte në dyshim, kishte persona që ishin në dyshim, nuk ishin identifikuar dot. Ne nuk jemi indikuar. Pra, zbuloi grabitja e tretë. Ne nuk jemi indikuar nga grabitja e fundit. Pra, në lidhje me hetimin. Ne operacioni sigurisht është zhvilluar ditët e fundit, por kemi qenë të sigurt për provat e grumbulluar që është zhvilluar ky operacion. Pra, operacioni ka pas informacion operativ, por jo të provuar. Është organizuar përderisa dhe operacioni është i suksesshëm. Pra, janë gjetur prova, janë kapur të dyshuar, janë arrestuar dyshuar, do të thotë që kemi qenë në kohën e duhur. Në këtë moment po, koka kishte diçka për konkretisht po. Kur doja vetëm të falenderoja policinë e shtetit që ka u ju kthy detyrës për të kthyer dhe besimin tek qytetarët, zbardhi një gjarje shumë të rëndë. Nëse të merrem me ngjarjen. Po doja ta thoja këtë se e ndjeja ta thoja realisht edhe për shkak të replikave që kemi pasur me policinë e shtetit këtë ditë. Dhe ti kthehemi, këta persona akuzohen dhe për ngjarjen 27 prillit 2015 zoti Oda, apo jo? Grabitja një banke, grabitja e parave të një biznesi që i transportonte nga një qendër tregtare në rrugën dytësore drejt. Çfarë shume? Bëhet fjalë për rreth 30.000 euro, të një biznesi privat me të njëjtën metodologji, me djegje makine, në 27 prill 2015 pa ardh zoti Odaj në detyrën e drejtorit Tiranës. Rasti konkret, tani, si e po? Fation Gjuliu. Më nxjerr pak makinën, po? Të merremi me shtetasin Fation Gjuliu. Unë ju sjell disa detaje të reja për sa i përket këtij shtetasi. Gjuliu. Gjuliu. Po. Ky shtetas personi që mendohet që ka dhënë të dhëna për tjerët. Po. Një informacione që un kam është se qytetar të ndryshëm nga Lushnja dhe Divjaga kanë informuar policinë e shtetit për gjatë vitit 2016 se familjar apo të afërm si vllai i tij i shtetasit Fation Gjuliu kanë kthyer lek pound të shumë në shuma të mëdha. Diku rreth 30.000 pound është vlera që dyshohet që gjatë vitit 2016. Gjatë vitit 2016. Pra familjarët e Gjuliut gjatë vitit 2016 kishin thyer shumë të mëdha poundësh. Kjo është një informacion. Po. Në që kishte ardhur nga qytetarët drejtim policisë. Po. Ku banonte Gjuliu? Banonte në Tiranë, po familjen e kishte në ndër ja ta gjej fikse. Po s'ka rëndësi, po. Fation Gjuliu është nga ngurëzi i madh i Lushnjës. Ky shtetas është shpallur në kërkim nga policia shqiptare me 31.10.2016, mos gaboj. Zoti Odaj, e kam të saktë informacionin? Është shpallur nga ana? Nuk është shpallur. Nuk është shpallur në kërkim. Me datën 31.10.2016, shtetasi Fation Gjuliu është shpallur në kërkim me kartel roz, pasi dyshohet si një prej bashkëpunëtorëve të grabitjes ndodhur në vitin 2015 për veprën penale vjedhje me armë e kryer në bashkëpunim nga nenet 140-25. Nuk është shpallje në kërkim, është njoftim në kofi, po sigurisht mund të aludosh domethënë. Jo, jo s'paludoj, po më që është shpallje në kërkim domethënë, po ta them unë. Ishte person i cili ishte nën hetim për po patjetër. Po prap, që ta pranoj pra, ishte në rast se do konstatohej duhet kapi shtetasi Gjuliu dhe t'ju sille ju. Është një procedurë që quhet njoftim në kufi. Po prap, po duhet ju sille ju. Në rast se do vinte në kufi, duhet ndaloj dhe t'ju sille ju për veprimet më të tëshme hetimore. Apo jo? Bim dakord këtu. Për çfarë? Tani e nisë koka e ta sjarrëm për grabitjen e 30 orë 2015. Njoftimi dhe shpallja në kufi ka një afat. Po pra. Dhe shtetasi po pra ka një afat. Fation, po pra, po. Në rast se ndalohen në kufi, duhet ja usillni një brenda afatit që ne kemi kërkuar. Po, ja, një afat 1 milion. Dakord, faleminderit. Shtetasi Fation Gjuliu me datën 26.10.2016 largohet nga Shqipëria nga pika kufitare ka Kavijës. Jam i sakt zoti Hodej? Dakor. Me datën 22.12.2016, statusi për ndalimin e shtetasit Fation Gjuliu anullohet. Pra, ky shtetas nuk mund ndalohej më nga policia. Me datën 18.1. shtetasi Fation Gjuliu të 2017-s hyn në pikën kufitare të Kavijës dhe rikthehet në Shqipëri. Dhe askush këtë shtetas nuk e ndalon, pavarësisht se mund kemi një status të anulluar. Kush do ta ndalojë? Po kuptoj tani. Po mos e jeni një detaj. Po mos e nuk mund të merrej Gjuliu. Çfarë background kishte? Gjuliu është një person i cili ka punuar tek firma Rogat Security për një vit, nga viti 2000 si shofer?
si shofer, si punojnë security për transportin e vlerave monetare. Qfar formimi? Unë, këtë, me sa kam informacion para prak, është arsimi mesëm. Po? Pra punon dhe si bodyguard apo si shofer? Si shofer. Dhe kishte 100.000 euro të ruajtur amnjan? Unë kam informacion tjetër, zoti Hoda i thaj që ka qënë në drejtim të blindit në 2015. Mos se kuptova gabim, ka qënë në drejtim blindit vitin 2015, derogati, të blindit të vjetë. Kënë gjarën 30-torë, thash kanë qënë drejtus mjeti i blindit, shoqërus. Jo të ditë, që normalisht jo atë ditë, se jo detyrimisht do të ishte atë ditë. Se po të ishte atë ditë ishte jo arrestuar. Me datën, pse fusi shumë detaje dhe të profit. Po. Se ky shteta. Këto detaje janë të pasaktë, se mund japësh detaje të pasakta. Po ja këto që po thua ti. Cili është i pasaktë? Që Fation Gjyliu ishte shpall me kartel ngjyros kërkim. Kjo është e pasaktë? Si fal, është e pasaktë se e bën kaos. Çfarë është shpallur kërkim për çfarë? Si? Për vjedhjen e trenit, për të marrë në pyetje. Dimi apo për vjedhjen e autostrad. Për të marrë në pyetje për vjedhjen e autostrad, po. Zoti Goga, ti nuk mund të komentosh tani procedurat. Ti nuk mund të komentosh apo të aludosh mbi procedurat që ishte. Ti nuk mund të aludosh. Nuk mund të aludosh për procedurat policore të shpallës kërkim. Të vi prokuroria ta prokurorisë. Më zbrit më merr me thelbin. Tani, të informacion tjetër për shtetasin Fation Gjyliu. Me datën 4-10, një ditë pas grabitjes, së ndodhën qafë kashaj, grabitjes parë, 3.8 milion euro të bankës kredinë. Shtetasin Fation Gjyliu ka dhënë dorëheqje nga kompania Rogat Security, me justifikimin se është nën presionin e familjarëve ti, është djali vetëm. Dhe në këtë moment, me datën 4 dhe 5, ta verifikoj zoti Hodaj, në rast se nuk e ka informacione, kompania informon policinë e shtetit, se shtetasi Fation Gjyliu ka dhënë dorëheqjen dhe verifikojeni. Nga kush është njoftuar? Nga kush? Nga kompania Rogat Security. Kjo është e pavërtet? Po, po. Kjo ishte e pavërtet, se unë e kam e dokument, ju thoni, është e pavërtet, dhe kjo që ishte shpallë në kërkim Fation Gjyliu. Që në momentit të nesme në grabitjes ka dhënë dorëheqjen. Po, që të bësh pastaj? Që të bëj? Që të bëj? Po të nxjerë dokumentit. Këtë nxjerësh? Dokumentit që është shpallë në kërkim. Kush më? Po të thash për shpallë në kërkim, bazë një procedure... Bazë procedure, policore të shpallës kërkim. Po, që unë s'mund ta shpjegoj. Ju e mohuat, si s'mund të ma shpjegosh? Do të shpjegosh ky dokument. Po ka një afat i shpallje në kërkim. Po. Për pyetje, për të pyetur, për të rripyetur. Dhe unë jam i detyruar tu. Po si e di detyruar, po të paktën mos e mohuat paktën. Mos e bëmë gënjeshtar, unë flas, unë të jap faktin ti do të bësh momenti që personi ka kaluar kufirin shqiptar. Po. Ka kaluar, nuk ka qenë person kërkim. Po çka ka qenë? Nuk ka qenë po person. Po kartela Rot çfarë parashikon më? Bëhet fjalë për vjedhjen e datës. Po është anulluar Roti Spartak. Është anulluar, ka një afat kohor. Po ka një afat kohor. Ka qenë kërkim apo s'ka qenë? Është sikur të të shpallim ju kërkim për një gjop, për një gjop. Kalon afati në mënyrë automatike bie personi kërkim. Vetor ky shtetas do sillen Tiranë për të marrë pyetje nga ana juaj këtë maje për gjigjen. Ai ky person ka një vit që jetohet tani. Mundet të në rast se do ndalojmë pikë kufitare, do sillen policinë e Tiranës apo jo me 10/10/2016? Do sillen në drejtori shtetasi Fation Gjyliu. U shpall kërkim me 31 vjet. Nëse shpallja në kërkim kishte rënë pra, brenda afatit ligjor. Pra me datën brenda afatit ligjor. Si? Nuk është brenda afatit. Se ka emrin Fation Gjyliu. Gjyliu. Fation Gjyliu dyshoi për vjedhjen e datës 3/10/2015 në qafë kashar në grabitjen e parave të bankës kredinës. Të nesmen, thot zoti Koka, ka dhënë dorëheqje nga kompania me sa duhet. Jo, nuk ka dhënë nesmen tani. To janë po të nesmen se pas disa kohë. Jo, nuk është kështu, gjithë është dhe nuk mund ta bëjmë kështu. Si është? Po prit pra 1 minutë tani, si është? Pra mbas ju e kishit nën hetim do këtë kohë apo nën përgjim? Tani ky është personi dyshuar tani nëse jam detajet e hetimit sepse nuk jam kompetent për këtë. Po, po them që në momentin nga ndodhur grabitja, ka qenë një nga personat e dyshuar. Pra që një person që dyshoi bashkë me ti. Siç ishin të gjithë të dyshuar në atë moment, gjithë punojësit që cilët u edhe u arrestuan për shpërdorim detyre. Po, punojësit. Si se vendgjaja Fation Gjyliu. 1 minutë. Po se këtë mos e po e pyes. Ishte personi dyshuar nga policia. Absolutisht. Dhe ishte nën metodat tuaja të përgjimit, ndjekjes apo të verifikimit. Në momentet e vështira sa kohë ka zgjatur ky, sepse mund të ketë zgjatur 1 muaj, 2 muaj, siguron. Ka zgjatur edhe më pas, pra dhe në momentet para kësaj grabitje, e keni pasur në... Ne kemi bërë veprimet tona, kemi bërë hetimet tona. Pra ka qenë vazhdimisht në hetim. Lidhjet e ti shoqërore, ku shkonte, qa bënte, këta konte, pra janë gjithë veprimet tjera policore, s'mund t'i shpjegoj shumë të dhënë. Dhe dalja e ti, se nuk dua të sqaroj këtë histori, se s'mund të merrem me një shpallje kërkim, merrem me një kërkim. Tani po ju them, që dalja e ti jashtë shtetit, nuk kishte asnjë lloj kompleksi për policinë.
sepse ai nuk shkoi, ai nuk doli jashtë Shqipërisë për t'u larguar, sepse ai nuk dinte gjë në këtë kohë se ishte në tim apo jo. Kështu që ai pritej të rikthej përsëri këtu. Kështu që nuk ishte në një, nuk ishte ne këtu që na ikun na kërkimin, u larguan nga Shqipëria dhe ne nuk e kapëm dot. Mos kompleksohesh nga kjo histori. Në datën 18 i parë. Është një debat i pa, mos kompleksohesh se tani në dijenin tënde. Po vetëm një gjë që s'ka. Po më shpjegoj pra çfarë qëndrimi. Po 18 janar kur është ky zotria se ka ndalu njëri as për ta marrë pyetje, megjithëse i është anullu. Po është vepër penale e rëndë ajo. Grabi, a pra. Fal. Ka qenë në kërkim, ka nuk është ndaluar. Po çfarë nga data 31 i 10 deri në 22 i 12 2016 e mohon ta faktë. Po 22 12. Po kur ka hyrë personi? Po kur ka hyrë personi? Me 18 i parë 2017. Po kur i ka mbaruar kërkimin? E keni marrë pyetjen me 18 i parë 22 i 12. Po pse mo do pyesim ty kur do ta marrim kërkimin? Kur do ta marrim pyetjen? Po do pyesim ty kur ka mbaruar afatin e kërkimit. Kur si mund pyesim ty se kur do ta marrim pyetjen? Po do bëni punën se je personi i cili ke grabitjet më të mëdha në 26 vitet policinë e Tiranës. Dhe të zbuluar, apo jo? Edhe të zbuluar. Fatmirësisht u kujtua. Edhe të zbuluar, apo jo? Minutë më vonë, se po merrem me detaje se nuk ka lidhje. Me 22 dhjetori ka mbaruar kërkimi. Po. Dhe ka hyrë me 18 janar. Po. Po në qoftë se ka hyrë mbas mbarimit kërkimit. Po, mfal, është person i rëndësishëm për hetimin. Një minutë, pra, një minutë. Çdo realisht e ka ndjekur prit një minutë, pra, se po thosh ka qenë në vëzhgim dhe mbas kësaj periudhe. Mbas 18 janarit ka qenë në vëzhgim. Tani ky është një debat që nuk shkon që nga ato informacione që jep zoti Koka. Thot në orë në datë 12 dhjetor se nuk aty ka mbaruar kërkimi, atë që këtu ka mbaruar. Në rregull, ju prit se ju thatë ndërkohë që po fal më burr më lër ta mbaroj unë tani. Një minutë më burr se ka i problem se kam një pyetje tjetër. Tha që e kemi pasur në vëzhgim që nga fillimi në vazhdim. Do thot, dhe mbas ardhjes nga jashtë dhe gjatë ditëve të janarit ka qenë me metodat tuaja në vëzhgim? Po patjetër që ka qenë edhe në këtë periudhë. Po patjetër. Dhe jo detyrimisht duhet ta thrasim, jo detyrimisht duhet ta thrasim kur vjen në kufi, kur vjen në kufi se nuk shkon kjo. Po ndërkohë ju ka dalë ky person në ditën e grabitjes parave diku në hetimet tuaja? Pra ju ka dalë rreth e rrotull vendit ngjarjes, ju ka dalë në kontakt me çështjet e hetimit. Pra që në momentin që kemi dyshuar, për dyshuar për të, është personi i cili është personi i cili ka pranuar se për grabitjen e parë ka marrë shumë rreth 100.000 euro për dhënje informacioni për lëvizjen e blindit. Ka bashkëpunuar me policinë Fation Gjulio dhe fati i mirë. Kur ka bashkëpunuar tani? Tani. Kësaj herë. Kësaj herë ka bashkëpunuar. Po 100.000 mishën e kanë marrë për herën e parë apo kësaj herë? Edhe për dy. Për herë, shiko. Kërkimi policor është bërë për pra, herën e parë. Gjuliu ka marrë pjesë në dy grabitje brenda atij 2 muaj. Dhe ke kjo grabitja dytë nuk e di. Duke dhënë informacion për grabitjen e parë, janë zbuluar dhe autorët e grabitjes dytë, të cilët kishin të njëjtën tip politike. Gjuliu është personi kryesor. Po më tregoi diçka për personi kryesor që ka çuar pra te zbulimi, se jo personi grabitjes atë. Çoj pak makinën, të lutem. Kishit një foto të makinës si sol. Çfarë ishte kjo? Është modifikimi i makinës tek pjesa e shasisë. Kto janë makinat që kryen grabitjen në shkurt? Po, është makina, kjo është makina që ka kryer grabitjen në 30 dhjetor të vitit 2015 me pjesën e parakolpit modifikuar ku është salduar një shin. Siç e shikoni, ja kjo është shina. Shin treni. Shin treni. Edhe këtu, edhe në pjesën e parë. Hoxha, doli e sakta e që thartë anë Hoxha me mesajat, ditë që makina ishte modifikuar me... Kur të goditej, blindit të dëmtohe. Të dëmtohe. Edhe në tek e dyta, këtu do të konfirmojmë këtë pjesën e saldimit dhe pjesës. Pra, është e njëta tipologi, është përdorur në Greqi në vitin 2007 si metodë për herë të parë. Saldohet një shin, pra në parakolpin e makinës. Në vitin 2003 është përdorur masivisht në Itali, në goditjen e blindave vitin 2003, e njëta tipologi, modifikimi të automjeteve të cilët autorit përdorur për grabitje, duke goditur blindin e makinat. Besoj se edhe këtu ja fusim kod, zoti. Të dyja, kjo është makina e datës 3 dhjetor 2015, e grabitjes qaf në Kasharit. Ndërkohë, kemi foton tjetër të lutem të grabit të makinave të djegur. Si? Ja, është ajo. Është e tjetra. Po. Pra janë në të dy rastet është i njëjta tipologji makine, dhe një vetëm biçaku. Biçaku. Në fakt, në rastin e parë, rezulton që është e modifikuar mjeti. Po. Kurse në rastin e dytë, unë kam qenë vendjarë, nuk kanë qenë të modifikuar. Po. Nuk ka pasur. Në rastin e dytë kur?
Në shkurtin, në rastin e shkurt. Jo, në rastin e dytë, në rastin e dytë grabitjes aktualisht të tentës. Nuk kanë qenë modifikuar. Nuk. Jo, në shkurt, në nën shkurt. Nuk kanë qenë modifikuar. Nuk kanë qenë modifikuar sepse un kam qenë vendngjarë, kam parë të dy mjetet. Jemi të njëjtën shil, siç është. Por ka pas një detaj mjaft interesant që ekspertët vendngjarë arritën të identifikonin numrat e shasive të dy mjeteve. Rezulton dhe që janë vjedhur në Kosovë, por nuk e di rrugën se nga kanë hyrë të dy mjetet. Sigurisht besoj që mund të kenë hyrë nga kufiri gjelbërt, sepse kufiri zyrtar monitorohet me kamera, me mjetet tjera që është pak e vështirë të gjendet të futet, por në rasin konkret ata janë futur nga sa arrit kuptoj unë, janë futur nga kufiri gjelbërt. Ajo që doja të thoja edhe pak më parë, për të mos u fragmentarizuar vetëm tek çështja e hyrjes apo daljes apo tipologjisë, grupi unë kam parë që ka qenë mjaft i strukturuar edhe mjaft i përgatitur, por po ashtu edhe i instruktuar përpara. Çfarë do të thotë? Rrugët e largimit të dy të mjeteve në të dy raste. Çfarë mendoni që është i njëjti grup në të dy rastet apo ka shtuar me element tjerë nga njëri rast tek tjetri? Në rastin unë mendoj që është i njëjti grup, por sigurisht që mund të ketë pas hyrje apo dalje grupi personash, po. Personash. Por mënyra e realizimit të grabitjes në të dy rastet unë e pata edhe kur kemi bërë një lidhje nga drejtoria e policisë të Enden. Unë thash që dyshimet e policisë janë që grupi të jetë i njëjtë. Nisur nga mënyra e veprimit, nisur nga mjetet e realizimit të grabitjes. Nga hetimi tanishëm, deri tanishëm, rezulton që ka bashkëpunim me kompaninë e sigurisë që ka bërë transportin? Ajo që doja ta pyesja edhe drejtorin, në fakt, është se si është e mundur që reagimi i këtyre punojësve të policisë, policisë private, po? Është aq i vakët, aq mediokër, aq pasiv, sa sigurisht edhe për këta janë edhe arrestuar, por është aq pasiv sa mënyra e licencimit të këtyre punojësve të sigurisë private, ose duhet të rishikohet mënyra e përgatitjes tyre dhe rekrutimit, apo element të tjerë që kanë të bëjnë me mënyrën e shoqërimit dhe transportit të vlerave monetare. Nuk e di, në base drejtori mund t'jap në i detaj të ri, duke qenë se edhe ministri brëndshëm konfirmoj javën e kaluar që do të ketë një rishikim të mënyrës të transportit të vlerave monetare. Ajo që nisa të thoja, që parë, ishte se pak më, që ky grup ka qenë mjaft i strukturuar mënyra e djegjes së mjeteve, por edhe i instruktuar për para. Qka do të thotë që ata kanë bërë shumë më për para një plan, kanë ndarë detyrat mes tyre, dy komandot kanë qenë aktiv si në përgatitjen e planit, si në realizimin e planit, në momentin e goditjes së dy blindave, por edhe në momentin e goditjes me armë të tyre. Po. Një detaj tjetër që është mjaftë, si pas me, si ka mundësi që policia shtetit nuk është e autorizuar, nëse mund të them, ose pse nuk kryen kontrollin e çervikimit të këtyre mjeteve të blinduara. Çervikimi i tyre kryhet nga Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor, ndërkohë që flitet për sigurinë e miliona eurove, dollarëve apo miliona lek. Në këtë rast policia nuk ka rol në çervikimin e sigurisë së këtyre mjeteve. Nëse kjo shkon pas tek analiza, pak tek rasti i sotëm dhe tek personat e arrestuar. Keni informacion më tepër? Biçaku. Pak a shumë informacion. Nimi trupa tha zoti Odaj për të arrestuar 4 persona, 1-5 në kërkim. Nuk e di nëse kanë informacion. Ka qenë një operacion mjaft i gjerë, duke qenë se është shtrir, siç thatë edhe ju në edhe drejtori, është shtrir në zonën e Fushkrujës, në zonën e Prezës, në zonën e Vorës, në Fier, Lushnjë, por edhe në Vlorë, por edhe në qytetet tjera. Për çfarë arsye është shtrirë në gjithë këto qytete? Është shtrirë në gjitha këto qytete për faktin se
personat kanë është vërejtur se kanë pasur qoftë edhe lëvizje, qoftë qëndrime në këto qytete, por edhe vendet e tyre të banimit kanë qenë... Gaj, në ku banonin këta persona? Të 6 personat, 4 të arrestuar dhe 2 shpallur në kërkim, ku banonin? Ernestin Mosgaboj banonte në Prez, po? Si që e tha dhe kolegu Flamuri. Personat e 2 nga këta në Mosgaboj kanë jetuar në Vorë, po? Mënyrë të përkohshme, tek një apartament të cilin ne edhe kemi transmituar, u transmitua dhe në... Pra 2 banonin përkohësisht në Vorë, një tjetër në Prez. Gjatë kontrollit të sotëm, policia ka gjetur në një nga garazhet e pallatit, edhe një batanie që dyshoj se ishte përdorur nga grupi gjatë levizive, ndoshta për të mund të kenë fjetur në nëjë rast në makinë, apo mund të jenë përdorur për në rrethana tjera të cilat ende, sigurisht, Ervini... Dy persona që ishin qenë komando të ushtrisë, ishin jashtë ushtrisë prej kosh? Dy komandot kanë qenë jashtë ushtrisë prej kosh. Për sa kohë ishin shërbyer në forcat armatosura? Nga informacionin që kam, ata kanë shërbyer për spaku 5 vjet në Mosgaboj, mbase mund të ketë më tepër, për informacionin që kam. Në Shqipëri apo dhe jashtë Shqipërisë? Ata kanë kryer disa misione në Irak, po? Edhe në Afganistan, disa prej misioneve i kanë kryer në Herat, po? Ku ka qenë kryesisht e vendosur baza e ushtarakëve shqiptar, misioni shqiptar, por kanë shërbyer edhe në Kandahar, ku ka qenë në Mosgaboj një mision i vogël, më i vogël se misioni i Heratit. Pra kanë qenë me shërbim jashtë Shqipërisë. Jashtë Shqipërisë, kryesisht në Afganistan. Nga dy personat e mbetur akoma, zoti Odaj, dyshoni që njëri është në Shqipëri dhe tjetri jashtë? Ne dyshojmë që të dy janë në Shqipëri. Ju dyshoni që të dy janë në Shqipëri. Edhe kontrollet janë intensifikuar kohët e fundit, sidomos në disa zonat, jo vetëm Tiranë. Në momentin që ju ndërmorët operacionin, i kishit identifikuar personat se ku ishin me metodat tuaja të vëzhgimit policore? Sigurisht që nuk i kishim të identifikuar pra vendodhjen e tyre, pra nuk ishim të sigurt ku ishim me vendodhjen e tyre. A nuk ishit të sigurt? Në momentin që do ishim të sigurt, ata do ishin edhe të arrestuar. Po ndërkohë, ata ishin persona që ishin të lirë, pra nuk kishte dyshime mbi ta. Nuk është se ishin kërkim nga policia apo diçka të tillë. Po sigurisht ata kishin bërë grabitje. Jo, patjetër, po pasi grabitje, ai nuk është siguroj që ai nuk do dilte i lirë në ambientet publike. Sigurisht që edhe ai ruhej, pavarësisht se ai nuk e dinte nëse kishte informacion policia apo jo. Po, a në Murataj, ishte në kërkim nga ju prej kosh për veprat më parshme? Murataj? Murataj ishte person me precedent kriminal. Po. Qoftë edhe në Greqi, qoftë edhe në Shqipëri. Bile është arrestuar edhe më parë në bastë të një operacioni baba gjyshët, cili më vonë u lajë lirë, nuk ju dokumentua vepra penale. Po. Dhe është një person me precedent penal që policia e ndjek. Që ka qenë në ndjekjen e tij, po nuk është në kërkim. Pra po ta gjente, arrestonte policia? Nuk ishte në kërkim. Nuk ishte në kërkim. Kishte precedent penal, po nuk ishte pas ditës së shtunë, me të diel kanë filluar të identifikohen persona të cilët kanë marrë pjesë në grabitje nga. Jo, dakord, flas përpara. Mëherëshëm thjesht si precedent penal persona të shoqëruar dhe siç tha drejtori, është shoqëruar në kohën ku arrestuan grupi babagjyshëve, por u i lirë sepse nuk provoi që kishte marrë pjesë në këto grabitje. Por se operacioni u krye sot, zoti Odaj, nuk mund mbaheshin akoma në vëzhgim për gjetur lidhje të tjera ose për të arrestuar të gjashtë, mbasi të identifikohej. Grupi i morë konkludoi, policia bashkë me prokurorët konkludoi se ishte momenti i duhur për të kryer operacionin, për shkak të edhe të provave që u grumbulluan, edhe por edhe për shkak të frikës që mund të informohesh ose mund të nuhasnin. Po sigurisht, këto lloj operacione kanë edhe rrezikun e jo nga policia, por edhe nga njerëzit, nga ata afërmit, kështu që grupi hetimor vendosi që operacioni të realizohej. Ishte vështirë të mbaheshin në vëzhgim persona? Sigurisht. Ishte vështirë. Në zonën e ishin njohës zonës aeroportit, pra kanë jetuar aty vazhdimisht apo ishin përkohësisht vendosur aty? Jo, kanë banesat aty, disa kanë biznese aty, kështu që ishin njohës të mirë të zonës rreth aeroportit të Rinasit dhe zonës Vorës. Dhe kishin një të mirë, më shkruan njëri që grabisnin gjithmonë banka të ndryshme, jo të njëjtën bankë. Nuk e kam tepruar me asnjërin. Kam darë për secilën bankë. Kam iden ata që disnin ato 3 milion këtu, 3 milion aty. Kam iden ata që disnin ato banka që kishin informacion. Banka që kishin informacion, pa pas kam pas informacion në gjithë bankat e Shqipërisë. Union Bank, Credins Bank, BKT, Raiffeisen. Po. Pyetje për të... Ky personi fotian duket shumë interesant, si pika lidhë se shumë gjëra. Ky person, pra me emrin fotian, ju e dyshoni se është pjesëmarrës dhe në vjedhjen e nën shkurt të 2017? Apo vetëm në vjedhjet e më pashme? Në të dyja vjedhjet. Në të dyja.
Nëse në rastin e vjetës më pashme si punonjës i një kompanije polici private, pra 30 orë 2015, kishte informacion nga kompanija se isha të brënda. Në këtë rastin e nënshkurtit, nuk ishte punonjës e asë një policie private. Si mund shërbej këj person si, si informator i lëvizive? Qa roli mund këtë patë? Po ky ishte njohës i mirë kompanive private, si të mos të shëgjërim pra vlerave monetare, sepse kishte pra supozoni që ka lidhje, ka lidhje dhe ka informacion. Kishte kohë që e ushtronte këtë detyrë, kështu që informacioni ishte i bollshëm edhe për mënyrën se si funksionojnë kompanitë e shoqërimit vlera monetare, besoj se funksionojnë pra, në të njëjtën mënyrë. Mendoni që megjithëse është i brendshëm në nën shkurt, prap ka luetur një rol informatore ose këshilluesi. Dyshon, dyshimet tona janë që personi fjalë ka luetur. Dhe pra e mendoni të lidhur në të dyja. Pyetja e dytë që kam, ka po thosë më shumë se një vit që ka një nuhatje mbi këtë person, apo. Dhe ka lëvizur ka dyshime. Ka lëvizur. Megjithatë nuk e pritshit, megjithëse kishit një nuhatje që mund të ishte një grup i organizuar, nuk pritshit që mund ndodhte një ngjarje tjetër, ngjarje në shkurt që ishte papritur për policinë. Tani këtë s'mund ta them as ishte e papritur apo nëse ne do kishim informacion që do ndodhte grabitja, sigurisht që do kishim ndërhyrë dhe ta kishim parandaluar. Ajo që e bënte më të vështirë sepse personi i cili ishte përfshirë në dyja grabitjet, pra Gjyliu, nuk kishte rol të drejtpërdrejt në ekzekutimin e grabitjes. Pra kishte rol as ke njëra as ke tjetra. Pra kishte thjesht rolin informues. E kjo e bënte të vështirë ndërhyrjen e policisë apo marrjen e informacionit për grupin për grupin goditës. Me qënë se... Do, thon... pyet, vaj, vaj, a, një pyetje. Po, jo, se kam serinë e pyetjeve, okay, sepse po, unë du të dzirë konkluzionet, fuse, nuk dzirë konkluzionet, pa për pyetje. Tita, ajo sasje e parave që pam në filmim, fotografim, ajo është e gjithë sasje e parave të gjetur? Jo, nuk është, ajo është i pjesë... Ajo, atë që pam aty, ku është gjetur? Kjet? E unë e thashtë dhe pak në fillim që nuk është erën për ne, si grupe jo, nuk timor, nuk është shumë e rëndësishme. Sasia mund të shërë dhe vend tjetër. Kjo, për të... kjo sasi është ndarë, një pjesë provokatë, një pjesë gjetur në ambjente të ndryshme. Por ka sasi parash që janë edhe investuar. Ja, dakord. Dikush ka rregulluar, dikush ka paguar. Tashti, këto para që keni gjetur me po kështu ka ata rrezik një pjesë në fal, hoxha, po mbaro. Po nuk pritet seria e pyetjeve. Mbaro, jo se kisha gjetur. Po bëjë ikën zë. Këto para të gjetura i mendoni të lidhur me vjedhjen e nënshkurtrit apo me vjedhjen e parë vitit? Me të dyja vjedhjet. Me të dyja vjet të përzierë. Pra ne kemi informacion shumë të fortë, prova shumë të forta që paratë e gjetura janë të lidhura me të dyja vjedhje. Nga këto paratë e gjetura që shohim këtu, janë gjetur fationit apo pjesa më e madhe apo dhe të tjera? Ky është një proces hetimi dhe s'mund ta. Ka gjë dini, tani unë di shumë gjëra, po kjo është një proces hetimi që nuk mund ta shpreh. Sepse e prish sekretin kjo 90% u gjetën atje, nuk e prish sekretin. Antarët e bandës e kanë marrë vesh janë kap, qoftë janë ata, okay? Kështu ja zgjë nuk prish sekretin. Informacion që jap ose rezervoj ta jap nuk ka lidhje që nuk ka vesh. Mund ta jepni një të dhënë më bind sepse mund bëhet lidhja e këtyre parave me bankën tregtare të nënshkurtit. Si një element që i lidh këto para fizikisht. Po këtë pyeta edhe unë, ishin të regjistruara parat, janë gjetur numrat e serive, si lidhen? Kur vol Banka e Shqipërisë thoshte që nuk numërohen, nuk marrin shënim më serit në lëvizjet e bankës. Nuk mbahet, nuk mbahet. Po? Ka në element tjetër? Sepse kemi prove shkencore në to. No, me shenja gishta, shetja, oke. Okay. Në regull. Kam dhe një pyetje tjetër për këtë person. Dhe për bandën përgjithësi. Do që me vëmendje që thatë, kemi mbi një vit që po punojmë me prokurorinë dhe kemi mbledhur indicie, prova, indirekte, direkte, dhe keni arritur në një farë pjekurie. Kam përshtypjen për ngjarjen e 10-orit 2015. Tashmë, jo vetëm atë, po edhe për ngjarjen e Rinës, të aeroportit të Rinës. Tashmë, ngjarja e 9 shkurtit është deduksion për shkak të ngjashmërive të veprimeve të kësaj bande, por nuk ka shumë prova siç ka ajo e 10-orit apo të dyja kanë për të dyja kanë prova. Të dyja kanë një po themi gjuhën popullore sasi provash që dokumentojnë këto vepra penale. Mjaftojnë për t'i kërkuar gjykatës mbajtjen në arrest të këtyre individëve. Grupi hetimor ka vendosur, kështu okay. Pra ka konkluduar që ka prova të mjaftueshme që t'i akuzojnë ose të ngrenë pa di për të dyja ngjarjet. Nuk është se ky Fotioni ka ndonjë rol kështu edhe si bashkëpunëtor tani? E mohojnë konferencë shtypi hodhë këtu. E mohojnë.
Nuk është se është kompetenca ime ta them, normalisht është një procedurë që i ngjelet prokurorisë. Ato që thot Fotioni janë pranuar nga të tjerët? Më ka dhënë para për informacion. Janë pranuar nga se ka akuzuar tjerët. Unë mund të them që janë grumbulluar. Zoti Hoxha, unë mund të them që janë grumbulluar prova të mjaftueshme. Unë besoj që janë dhe mendoj që janë grumbulluar prova të mjaftueshme, shkresore, verbale, shkencore, materiale, se janë para. Ja, kuptoj, gjersa prokurori ka firmosur urdhën ndalimin. Dhe do i kërkoj gjykatës mbajtjen e arrestit të tyre, natyrisht që do ketë formuar dyshimin arsyeshëm. Kjo është logjika e ngjarjes. E di pse po insistoj në këtë pyetje, sepse veprimet e kësaj bande, kur diskutuam me tjetër, i komentuam që ishin shumë profesionale. Dhe kur veprimet e një bande janë shumë profesionale, edhe vështirësia për të mbledhur provat, për t'i gozhduar në gjykatë është më e lartë se sa një bandë amatore, kjo është më. Ndaj dhe kërke, duam të kryojmë atë bindjen, janë ato provat që mund të gozhdohet kjo bandë në gjykatë, apo mos janë gjysmë të dopta grupi, dhe grupi hetimor, pastaj fillojnë të dalin një nga një, ato, grupi se nuk është grupi hetimor ka konkluduar që provat janë, ne jemi akoma në proces mbledhje provash, por me ato që kemi grumbulluar, janë të mjaftushme për të ngritur akuzë ndaj këtyre personave. Dhe është e vërtet ajo që thatë ju që grupi ishte goxhaj strukturuar, goxhaj strukturuar në këtë vendim kriminal. E sigurt është që Fation Gjyliu është personi i cili ka bashkëpunuar, i ka ndihmuar policinë këtë grabitje dhe fati mirë që policia sot zbërthen grabitjen e dytë, grabitjen e parë dhe rikthen dhe besimin tek qytetarët. Pavarësisht replikave të mia me zotin Hodaj. Zoti Hoxha ka specialist shumë të mirë drejtoria e policisë Tiranë. Ka oficer si zoti Harri Goku, i cili është ka 10 vite, 15 vite që ka zbërthyer vjedhjet më të bujshme të bankave në Shqipëri. Dhe ka dhënë një rol ndihmës edhe jashtëzakonisht rëndësishëm dhe në këtë ngjarje. Ajo çështje për cilën unë replikoj me zotin Hodaj është përse në rast se zoti Gjyliu do ishte ndaluar me datën 18 janar, a mund parandalohi realisht, sepse ai u zbërthy me herën e parë që kapi policia, u zbërthy, pranoi që kishte dhënë informacion për grabitjen e parë, pra duke bashkëpunuar, në rast ai do bashkëpunonte. Po sigurt ta ke lënë të lirë për të peshkuar përmes atij të tjerë. Sepse janë kujtuar, pse ngjarja e nën shkurtit ishte e rënd për nga goditja, ata që luan me armë nën shkurt. Me tre shkurt nuk kishin dhe them kërcënim kaq drejt për drejt punojësit me 3 dhjetor 2015, kërcënim kaq të drejt për drejt për jetën. Prandaj po them që në rast se do kishte ndaluar Fation Gjyliun dhe do ishte marrë me metoda speciale të hetimit pyetje, e sigurt do nuk do kishte. Parandalimi ka dështuar, po puna është ashtu, kemi suksesshëm në ndalimin e arrestit. Provat janë se ai e ka zbërthyer grupin, praktikisht e ka zbërthyer gjithë pjesëtarët e grupit dhe për këtë është për të falendëruar policia. Por gjithë shqetësimi im si qytetar, si gazetar është pse ky Gjyliu, pse nuk ju updateua kërkimi policor në mënyrë që mos lihej, mos ndodhë ngjarje, apo pikërisht, se në rast se ka bashkëpunuar dhe tek e dyta, atëherë ky Gjyliu paska qenë shumë i rrezikshëm si informator, se duhet të japim edhe një fakt tjetër. Mos e kam pasur informator që përpara se këtë si hym do të prosë proceduralisht, proceduralisht është i përkërkimi policor 30 ditë, mund të flitet shumë në emër policisë prokurori nëse do të vazhdojë respektin që ka procesës, me gjithë respektin që ka procedurë, po çdo që që thon ata është e vërtet pak nga ana procedurale. Nga ana procedurale, po flasë nuk po flasë për nga ana të tjera. Duhet të them që nuk ka asnjë lidhje shpallja e tij në kërkim me hetimin në ngjarje apo me parandalimin e ngjarjes dytë. Sepse te ngjarja e dytë ne nuk kemi ardhur, ne nuk kemi shkuar vetëm nga deklarimi i zotit i arrestuar Gjyliu. Po, pra Gjyliu nuk është vendimtar në dokumentimin dhe zbulimin e ngjarjes së dytë. Po orientimi është i keq. Po lutem ndaj të mbaroj ta. Un kam shumë respekt për ty, por dhe ti duhet të kesh respekt mbase jo për mua, mbase jo për mua, por për të lutem. Mbaroj mbase për institucionin që përfaqëson. Mbaroj respekt për policinë e shtetit dhe për ju. Po pra, mos më ndërprer pra. Po mos më ndërprer. Faktet un jam shumë un po e shpjegoj domethënë. Po faktet këtu janë. Dhe sa persona në hetim që ka policia dalin jashtë dhe hynë brenda në Shqipëri, jo detyrimisht
duhet t'i shoqërojmë atëherë kur do njëri apo do tjetri. Ata shoqërojnë atëherë kur grupi hetimor e vendos për të shoqëruar, për të pyetur. Pra kur ka prova të mjaftueshme për të pyetur. Tani të ecim me alibin që po të ishte shoqëruar ky disa ditë më përpara, do ishte parandaluar e dyta, kjo është një temë që nuk qëndron fare në kë. Por kishin prova. Si kishin prova ato për herën e parë. Po mund ta kem pasur për gjithë më përpara. Jo, më pas ka dhënë informacion me gjithë tani. Nuk ka as logjik procedurale, as logjik. Tani vetë ditë shkëtimi policor. Më mbrapa policia që është grupi është tjetër kontrollim nga prokurori. Këtë po ju them zoti Jonas. Edhe aktualisht grupi hetimor është i shpërndarë jo vetëm Tiranë, por në gjithë Shqipërinë për të grumbulluar sa më shumë prova. Dhe aktualisht po them grupet janë në të gjitha drejtimet. Historikisht ngjarjet e mëdha për të grumbulluar sa më shumë prova. Që janë identifikuar dhe zbardhur pastaj. A duhet parandaluar? Se filloi debati mes gazetarëve, po jo, jo, dash për çfarë? Javim dhe informacion për Ernest Cooper. Jepni në informacion më shumë se sa me Ernest Cooper. Jo, një prej pjesëtarëve të tjerë të grupit është i proceduar, domethënë i dënuar nga gjykata për drejtim mjeti në gjendje jo të rregullt, të shkapur me një motor pa dokumentacionin e duhur me datën 17 tetor të vitit 2014, ka një biznes tim privat, i padënuar më parë në Shqipëri, të paktën, për vjedhje të thjesht apo vjedhje me dhunë apo të kryera në bashkëpunim. Është informacion për një nga personat e tjerë. Tani, nuk e di nëse do të trajtojmë, le të themi, pjesën jo, e masave në që mund të merë të policia nga 2000... E trajtumë të indë nga të mësë këtemi. Dhe në qovë se thonë që kanë funksionua si grup i strukturar kriminal, mos do të ishte për kompetencë të kalohet prokurisë krimeve të rënda, apo është parë një mundësi më mbrapa? Është në diskutim dhe unë besoj se të dyja procedime penale do të kalojnë të prokurorë. Është grupi kriminal, ishte grupi strukturuar? Unë besoj se po, me rolin që ka gjithë se cili, në karakteristikat të gjithë... Dhe një pyetje, armët u kapën? Armët i kanë përdorur në vendngjarje? Nuk janë kapur deri. Nuk janë kapur armë. Ka pasur një armë. Nuk ka pasur fare asnjë armë në makinën me cilën kanë ikur është gjetur? Makina me cilën kanë ikur? Një Volkswagen Golf, sipas cilit, sipas lajmeve të sotme, është një makinë Golf. Mbasi kanë ndjekur dy makinat, kanë marrë një makinë tjetër të vogël me cilën. Mund ta komentoj këtë lajm, po mendoj që nuk është e vërtetë. Si, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Po është gjetur makina me cilën janë larguar nga vendngjarja? Ne po punojmë dogjet. Ne po punojmë, zoti Hoxha, kështu që unë mendoj që po kërkohet personi 5, megjithatë që operacioni është në zhvillim akoma. Në disa qytete janë disa qytete që unë i përmenda pak më lart. Po? Edhe në Tiranë, po edhe në disa qytete të tjera të Shqipërisë. Një nga zonat ishte zona e Fargës, ku policia ka qenë përqendruar gjatë ditës sotme dhe ka qenë kapur. Po kishte kontrolle shumë forta sot e pash postobllokje policie. Zoti Hoxha, ishin vendosura. Gjithmonë kjo ajo sa janë provat gozhduese. Kujtoj rastin e vrasjes së të ndjerit Santo, që u ndalua një person, u tha ju gjet motorri me cilin ishte larguar në fshatin Prezë atje. U kriju bindja se sikur u gjetë ai prasi. Dhe pastaj nuk ishte ai. Sa gjasa ka mos për të mos përfundim një skenar të tillë. Në dijenin time nuk ka pas të ndaluar për rastin Santos. Mund të ketë pas shoqëruar. Shoqëruar. Mund të shoqëruar. Po që u maj gjatë. Shoqëruar për ngjarje mund të ketë me dhjetra. Për shkak për këtë ngjarje ne kemi shoqëruar mbi 50 veta, domethënë shoqëruar. Po ndaluar nuk ka pas në lidhje me zonën e Santos. Bazohesh në deklaratat e ministrit apo persona rezultuar me marr masa të gjithë peshorit vetëm analizat e ngjarjes. Okej. Po po ju them që ky rast ne kemi prova. Unë besoj, po edhe në kuklin tim i grupit hetimor që kemi prova të mjaftueshme dhe vazhdojmë akoma të grumbullojmë, vjen informacione, prova të pakundërshtueshme që këta janë autor, minimumi këta të gjashtë janë autor. Çfarë më ngromur në gjithë të? Ajo që that. Për këtë Fationin dhe të tjerë rrethi, kemi një vit e ca që hetojmë, mbledhim të dhëna, dyshojmë mbi ta. Po të kishit thënë se i mblodhët të dhënat për nëndë shkurtin, nuk do jo besoja sinqerisht. Por fakti që keni një vit e ca, ju dhe prokuroria që po mblidhni të dhëna, kjo mjep besim mu që gjëja me gjasa që nuk dohet flus këtu aty. Me gjasa është rrugën e duhur. Nuk preston. Nuk e besoj faktin që kanë vazhduar prej një vitësh hetim ndaj këtyre personave. Po ju ka thënë parë gjallë tani. U zbardh dhe këto thashë, shqyr u zbardh sipas. Në çështë gjyqësore nuk preston dot asgjë. Agent, shefa krimi është persona. Por fakti që ka një vit e ca që hetohet disa njerëz, por historikisht thashë mirë do kishte qenë para ndalohesh apo historikisht thashë që ngjarje të rënda në Shqipëri fatmirësisht nuk ka garanci në këtë punë. Nëse prova duhet të jenë për te dyshimit arsyeshëm. Nëse do të ishte parandalu, kjo e dyta nuk do zbuloje e para.
Do zbulohem me Fation Gjilion, po ne se kemi mendime të shkëtit tjetër. Atëre, ne do kalojmë në spotet publicitare, unë do e mbyllë këtu, sepse besoj që kaq kemi arritur të organizohemi në momentin e fundit për këtë ngjarje që ishte ishte befasuese në një farë mënyrë, pra erdhi në orët e vona të mëzditës, ne ishim përgatitur për një debat tjetër që do të zhvillohet nesër, një debat lidhur me trashëgimin arkeologjike të Durrësit dhe ndërtimin e një projekti që quhet Veliera. Atje është një debat që ka filluar të shpërthej publikisht dhe madje ka shkuar edhe në komisionin parlamentar, në komisionet parlamentare, ndërkohë debati do të jetë nesër. Sot do kalojmë në spotet publicitare. Në pjesën e dytë do të ndjekim një përmbledhje filmike të tre grabitjeve më të mëdha, pra më të zhurmshme që ne kemi pasur në këto kohë, në këtë zonë. Ajo që lidhet me aeroportin e Rinasit, ajo që lidhet me Union Bankun, ajo që lidhet me qafën e Kasharit, pra dhe grabitja e fundit e Nëntë Shkurtit. Ndërsa në pjesën e tretë do ndiqni edhe një konferencë në shtypin të policisë, e cila ka reaguar sot për problemin e vjedhjes, pra të aksionit të arrestimit të katër personave që pasi kërkim të dy tjerëve që sipas policisë janë autor në grup, pra me rolet ndryshme të grabitjes që ka ndodhur në Nëntë Shkurt. Grabitja ka ndodhur në një territor të vogël, të shtrirë, ma nxjerr edhe një herë hartën, të lutem, në zonën e Rinasit dhe në trekëndshin Rinas, Vor, Qafkashar. Pra në një farë mënyre nga Qafkashari në Vor dhe në Rinas, ky është trekëndshi ku ka ndodhur 3 nga 4 vjedhjet e mëdha të bankave. Të katra vjedhjet janë momente transporti, edhe pse njëra në momentin e mbushjes së makinës, ndërsa po, ajo ishte biznes tipologji. Pra, i ka ndodhur në këtë zonë, më nxirë dhe njerë tabelën të lutem. Tabelën e vjedhjeve si pas të dhënave të ndërtuara nga ne, duke i referuar shtypit, vjedhja parë ka ndodhur në 13 shkurt 2015 dhe është nda Union Bank në zonën e stacionit trenit në Tiran me 3 milion dolar të vjedhura. Në 30 orë 2015, gjithmonë si pas shtypit, është Credins Bank, që është vjedhur në qafë, pra parat e Credins Bank, vjedhur në qafë në Kasharit 3.8 milion dolar, në datën 30 qershor 2016, vjedhja spektakulare e parave të Raiffeisen Bank në Rinas, shuma mbedet dhe pa qartë nga shtypi, nga 3 deri në 10 milion dolar referohet, ndërsa në 9 shkur 2017, parat e Bankës Kombëtare Tregtare u vodhën po në qafën e Kasharit, në zonën midis autostradës dhe aeroportit të Rinasit, në shumën 3.2 milion dolar. Një shifër të bërafër që shkon minimalisht 11 milion dolar e mësipër e grabitur një vit e gjysmë. Pretendohet nga policia që grabitësit kanë lidhje të paktën me dy vjedhje, atë të dhjetorit të 2015 dhe të shkurtit 2017. Mendohet që personat prej tyre ose ndoshta një i grup mund të ketë dorë në vjedhjen e Union Bankut në vitin 2015, ndërkohë që për aeroportin duket se ka një pistë tjetër, një person të identifikuar dhe të shpallur në kërkim. Ka dhëna se ku është gjendur, ku gjendet personi i fundit? Ku është lënë për erë fundit, thotë gjurmët e tij janë Rumania, po jo? Ai shpallur në kërkim ndërkombëtar dhe Interpoli po bën punën e vet për. Gjurmët e fundit që ju keni ndeshur është në Rumani? Nuk mund të shprehem. Nuk shpreh. Interpoli e ka identifikuar në Rumani. E ka identifikuar në Rumani. Është identifikuar në Rumani dhe në këtë vend. Ikur nga Shqipëria apo nga një destinacion tjetër europian drejt Rumanisë? Është larguar nga Shqipëria. Drejtori për rastin Santo më çojnë informacion, dy veta janë mbajtur para gubëgim për një muaj të tërë, ë? Por mund nuk janë mbajtur për vepër penale të vrasjes ndaj Ilirit Santos. Atëre, ne do kalojmë spotet publicitare në pjesën e dytë të gjitha grabitjet që kanë ndodhur njëra mbas tjetrës, një historik i gjithë të tyre dhe në pjesën e tretë reagimi i sotëm i policisë mbas aksionit për kapjen e grabitësve të Rinasit, tani po e quajmë shkurt për identifikim. Nesër do shihemi në një debat që lidhet me problemin e fortë të debatit të Durrësit të trashëgimisë kulturore atje. Natën e mirë dhe mirupafshim. Ajo që ndodhi mes ditën e datës 30 qershor 2016, mund cilësohet pa frikë si një nga grabitjet më spektakolare të ndodhura ndonjëherë në Shqipëri. Përsa i përket jo vetëm shumës së konsiderueshme të parave, por edhe mënyrës dhe vendit ku u realizua grabitja, mu në brendësi të aeroportit të Rinasit. Në orën 14:23 të datës 30/6/2016, si pas orës së sistemit të kamerave të sigurisë aeroportit të Rinasit, një person i veshur me jelek me ngjyrë portokalli me fasha fosforeshente ka përcjellë portën e ndodhur në skajin veri perëndimor të pistës, portë e cila përdoret vetëm për hyrje daljen e mjeteve që furnizojnë me karburant avionat. Ky person ka prerë drynin e derës dhe pasi e ka hapur atë në territorin e pistës, futet një automjet tip Mercedes-Benz me ngjyrë vishnje.
Pikërisht ky automjet lëviz me një saktësi po kaq të çuditshme drejt objektivit të makinës së blinduar të kompanisë së sigurimit që gjendej në këtë kohë në pistë duke shkarkuar thasat me paratë një banke të nivelit të dytë. Pasi i afrohen makinës së blinduar, dy persona dalin me armë nga makina vishnje dhe nën kërcënimin e armëve marrin thasat e parave. Në orën 14:27, ky automjet duket që del përsëri nga territori i aeroportit nga e njëjta port prej nga hyri. Si shikohet edhe në këto plane të siguruara nga kamerat e sigurisë në këtë pistë. Rezulton se pas daljes nga porta, autorët janë larguar në drejtim taksit rrugor Rinas Fushkruj Vor. Në orën 14:33, 10 minuta pas thyrjes së sigurisë së rrethimit të jashtëm të aeroportit, salla operative njoftohet nga operatori i drejtimit dhe menaxhimit të aeroportit, se personat armatosur kanë hyrë me automjet brenda territorit të pistës së avionëve dhe kanë kryer një grabitje. Menjëherë me marrjen e njoftimit, shërbimet e policisë janë vënë në ndjekje të autorëve duke konstatuar një automjet tip Mercedes-Benz i cili po digjej. Gjithashtu është ngritur në fluturim me efektiva të policisë Renea helikopteri i policisë për krejen e zonës nga ajri. Por edhe këtë herë grabitësit u larguan në drejtim të paditur, ashtu si në grabitjet e mëparshme, ndërkohë që shuma e parave të grabitura thuhet se është 1 milion euro. Ora shënon 12:45 minuta kur një punonjës i bankës pranë stacionit të trenit, i shoqëruar nga dy rroje të sigurisë, del nga ambientet e pasme me katër thas me para. Sapo kalojnë në korridorin e ngushtë që i nxjerr në sheshin përpara bankës, ata sulmohen nga tre persona të armatosur dhe me çanta mbi shpinë. Pamje tregojnë se si grabitësit turren me vrap drejt personelit që transporton thasat me para, duke goditur fizikisht një punonjës sigurie të bankës, i cili nuk bën asnjë përpjekje për t'i penguar. Përplasja në sheshin ku ndodhej makina që do të transportonte paratë është regjistruar nga një tjetër kamera sigurie, që është me një orë diferencë nga kamera që ndodhej në ambientet e pasme. Ora shënon 13:44 minuta, kur grabitësit hapin zjarr në ajër duke u sulur mbi punonjësinë e bankës që mbante paratë dhe eskortën e shoqërimit. Dy nga rrojet e sigurisë tentojnë të largohen me njëherë sapo dëgjojnë të shtënat. Në këtë moment, grabitësit arrinë të neutralizojnë personin që mbante thasët me para dhe një prej rrojeve të sigurisë. Pasi marrin në dorë katër thasët, ku mendohet se ndodheshin më shumë se 30 milion lekë të reja, ata largohen bashkë me një prej rrojeve të sigurisë, duke përdorur mjetin tip Land Rover të eskortës së sigurisë së bankës. Gjithë skena ndodh brenda një minute. Patrullat e policisë që u vunë në ndjekje të tyre gjetën mjetin e braktisur të grabitësve tek shinat e trenit në Paskuqan. Katër persona të armatosur me uniforma policie kanë grabitur një automjet që i përkiste një kompanie private të sigurimit fizik dhe po transportonte paratë një banke të nivelit të dytë. Grabitja ka ndodhur në qafë Kashar, ku autorët fillimisht kanë ndaluar mjetin dhe më pas në kërcënimin e armëve kanë detyruar punonjësit t'u japin paratë. Pas kësaj, grabitësit janë larguar përgjatë rrugës dytësore dhe pranë urës së Limuthit kanë djegur makinën e tyre. Dyshohet se në këtë vend, ata janë pritur nga një makinë tjetër duke humbur gjurmët. Forcat e shumta policie janë vënë në kërkim të autorëve ku e gjithë zona në Kashar, po kalon në sitën e Bluve. Gjithashtu është kërkuar dhe mbështetje e policisë së Durrësit, pasi ka dyshime që mund të jenë larguar drejt këtij qyteti ose Fushkrujës. Në pyetje po merren punonjësit që po transportonin paratë për të parë nëse kanë respektuar rregulloren që aplikohet për transportimin e parave. Nga veprimet e para hetimore, dyshohet se janë grabitur 50.000 euro dhe se autorët kishin dieni për lëvizjen e parave. Disa persona janë shoqëruar nga Blut për shkak të dyshimeve, se ata mund të kenë dieni për ngjarjen. Në prill të këtij viti, po në autostradën Tiranë-Durrës, u grabit një tjetër automjet që po transportonte paratë një biznesi. Pikërisht në afërsitë të këtij vendi, u dogjte automjeti i tyre, çka i bën hetuesi të dyshojnë se janë të njëjtët persona që kanë kryer edhe këtë grabitje. Gjashtë persona të armatosur dhe të maskuar grabitën mesditën e kësaj të enjteje dy makina që transportonin shuma të mëdha parash të një banke të nivelit të dytë. Sulmi ndaj dy mjeteve të bankës ndodhi në segmentin qafë Kashar Rinas. Momenti i grabitjes u filmua nga një kamera amatore ku si të shihet nga pamjet, grabitësit marrin të paktën 8 thasë me para. Ata sulmuan dy automjetet e blinduarat kompanisë private të sigurisë fizike Jaguar, duke u ndërprerë rrugën me një goditje ballore dhe duke u shpuar gomat. Fillimisht autorët nxorën me presionin e armëve Kalashnikov, punonjësit e policisë private nga mjetet e tyre të blinduara. Për të hapur mjetet agresorëve u desh përdorimi i armëve Kalashnikov, ndërsa ata nuk nguruan të qellojnë edhe drejt mjeteve të blinduara për të ushtruar presion ndaj policave privat. Më pas i çarmatosën dhe i shtrinë në anë të rrugës për t'i neutralizuar.
e gjithë skena është zhvilluar rreth orës 13 mesdites, në sytë mjaft kureshtarëve udhëtar të rrugës nacionale Tiranë-Rinas. Disa prej autorëve qëndruan duke ruajtur rojet, ndërsa të tjerët thyen veturën e blinduar me pajisje salduese me oksigjen. Ata hapën kasafortën e parave. Në të ndodheshin 9 thasë me para, duke marrë 8 prej tyre, pasi në një prej tyre ishte një lokalizues gjeografik GPS. Mendohet që shuma e grabitur të jetë rreth 2 milion euro. Autorët më pas u larguan në drejtim të Qaf Kashari, duke u kthyer në fshatin Bërzull dhe më pas në fshatin Gjergj Fush, ku edhe dogjën dy automjetet, Nissan dhe një Jeep, siç jetë edhe në këto fotot siguruar nga televizioni Klan. Ajo që ndodhi mes ditën e datës 30 qershor 2016, mund cilësohet pa frikë si një nga grabitjet më spektakolare të ndodhura ndonjëherë në Shqipëri. Përsa i përket jo vetëm shumës së konsiderueshme të parave, por edhe mënyrës dhe vendit ku u realizua grabitja, mu në brendësi të aeroportit të Rinasit. Në orën 14:23 të datës 30/6/2016, sipas orës së sistemit të kamerave të sigurisë aeroportit të Rinasit, një person i veshur me jelek me ngjyrë portokalli me fasha fosforeshente ka përcjellë portën e ndodhur në skajin veri perëndimor të pistës, portë e cila përdoret vetëm për hyrje daljen e mjeteve që furnizojnë me karburant avionat. Ky person ka prerë drynin e derës dhe pasi e ka hapur atë në territorin e pistës, futet një automjet tip Mercedes-Benz me ngjyrë vishnje. Pikërisht ky automjet lëviz me një saktësi po kaq të çuditshme drejt objektivit të makinës së blinduar të kompanisë së sigurimit që gjendej në këtë kohë në pistë duke shkarkuar thasat me para të një banke të nivelit të dytë. Pasi i afrohen makinës së blinduar, dy persona dalin me armë nga makina vishnje dhe në nënkërcënimin e armëve marrin thasat e parave. Në orën 14:27, ky automjet duket që del përsëri nga territori i aeroportit nga e njëjta portë prej nga hyri. Siç shikohet edhe në këto plane të siguruara nga kamerat e sigurisë në këtë pistë. Rezulton se pas daljes nga porta, autorët janë larguar në drejtim të aksit rrugor Rinas Fushkruj Vor. Në orën 14:33, 10 minuta pas thyrjes së sigurisë së rrethimit të jashtëm të aeroportit, salla operative njoftohet nga operatori i drejtimit dhe menaxhimit të aeroportit se personat armatosur kanë hyrë me automjet brenda territorit të pistës së avionëve dhe kanë kryer një grabitje. Menjëherë me marrjen e njoftimit, shërbimet e policisë janë vënë në ndjekje të autorëve duke konstatuar një automjet tip Mercedes-Benz i cili po digjej. Gjithashtu është ngritur në fluturim me efektiva të policisë Renea helikopteri i policisë për krejen e zonës nga ajri. Por edhe këtë herë grabitësit u larguan në drejtim të paditur, ashtu si në grabitjet e mëparshme, ndërkohë që shuma e parave të grabitura thuhet se është 1 milion euro. Ora shënon 12:45 minuta kur një punonjës i bankës pranë stacionit të trenit, i shoqëruar nga dy roje të sigurisë, del nga ambientet e pasme me 4 thasë me para. Sa po kalojnë në korridorin e ngushtë që i nxjerr në sheshin përpara bankës, ata sulmohen nga 3 persona të armatosur dhe me çanta mbi shpinë. Pamje tregojnë se si grabitësit turren me vrap drejt personelit që transporton thasat me para, duke goditur fizikisht një punonjës sigurie të bankës, i cili nuk bën asnjë përpjekje për t'i penguar. Përplasja në sheshin ku ndodhej makina që do të transportonte parat, është regjistruar nga një tjetër kamera sigurie, që është me një orë diferencë nga kamera që ndodhej në ambientet e pasme. Ora shënon 13:44 minuta, kur grabitësit hapin zjarr në ajër duke u sulur mbi punonjësin e bankës që mbante parat dhe eskortën e shoqërimit. Dy nga rojet e sigurisë tentojnë të largohen më njëherë sapo dëgjojnë të shtënat. Në këtë moment grabitësit arrinë të neutralizojnë personin që mbante thasët me para dhe një prej rojeve të sigurisë. Pasi marrin në dorë 4 thasët ku mendohet se ndodheshin më shumë se 30 milion lekë të reja, ata largohen bashkë me një prej rojeve të sigurisë, duke përdorur mjetin tip Land Rover të eskortës së sigurisë së bankës. Gjithë skena ndodh brenda 1 minute. Patrullat e policisë që u vunë në ndjekje të tyre gjetën mjetin e braktisur të grabitësve tek shinat e trenit në Paskuqan. 4 persona të armatosur me uniforma policie kanë grabitur një automjet që i përkiste një kompanie private të sigurimit fizik dhe po transportonte parat e një banke të nivelit të dytë. Grabitja ka ndodhur në Qaf Kashar, ku autorët fillimisht kanë ndaluar mjetin dhe më pas në kërcënimin e armëve kanë detyruar punonjësit t'u japin parat. Pas kësaj, grabitësit janë larguar përgjatë rrugës dytësore dhe pranë urës së Limuthit kanë djegur makinën e tyre. Dyshohet se në këtë vend, ata janë pritur nga një makinë tjetër duke humbur gjurmët. Forca të shumta policie janë vënë në kërkim të autorëve ku e gjithë zona në Kashar, po kalon në sitën e Bluve. Gjithashtu është kërkuar dhe mbështetje e policisë së Durrësit, pasi ka dyshime që mund të jenë larguar drejt këtij qyteti ose Fushkrujës.
Në pyetje po merren punonjësi që po transportonin parat për të parë nëse kanë respektuar rregulloren që aplikohet për transportimin e parave. Nga veprimet e para hetimore dyshohet se janë grabitur 50.000 euro dhe se autorët kishin dieni për lëvizjen e parave. Disa persona janë shoqëruar nga Blut për shkak të dyshimeve se ata mund të kenë dieni për ngjarjen. Në prill të këtij viti, po në autostradën Tiranë-Durrës, u grabit një tjetër automjet që po transportonte para të një biznesi. Pikërisht në afërsitë të këtij vendi, u dogjte automjeti i tyre, çka i bën hetuesit të dyshojnë se janë të njëjtët persona që kanë kryer edhe këtë grabitje. Gjashtë personat armatosur dhe të maskuar grabitën mes ditën e kësaj të enjteje dy makina që transportonin shumë të mëdha parash të një banke të nivelit të dytë. Sulmi ndaj dy mjeteve të bankës ndodhi në segmentin qafë Kashar Rinas. Momenti i grabitjes u filmua nga një kamera amatore ku si shihet nga pamjet, grabitësit marrin të paktën 8 thasë me para. Ata sulmuan dy automjetet e blinduarat kompanisë private sigurisë fizike Jaguar, duke u ndërprerë rrugën me një goditje ballore dhe duke u shpuar gomat. Fillimisht autorët nxorën me presionin e armëve Kalashnikov, punonjësit e policisë private nga mjetet e tyre të blinduara. Për të hapur mjetet agresorëve u desh përdorimi i armëve Kalashnikov, ndërsa ata nuk nguruan të qellojnë edhe drejt mjeteve të blinduara për të ushtruar presion ndaj policave private. Më pas i çarmatosën dhe i shtrinë në anë të rrugës për t'i neutralizuar. E gjithë skena është zhvilluar rreth orës 13 mesditës, në sytë mjaft kureshtarëve udhëtar të rrugës nacionale Tiranë-Rinas. Disa prej autorëve qëndruan duke ruajtur rojet, ndërsa të tjerët thyen veturën e blinduar me pajisje salduese me oksigjen. Ata hapën kasafortën e parave. Në të ndodheshin 9 thasë me para, duke marrë 8 prej tyre, pasi në një prej tyre ishte një lokalizues gjeografik GPS. Mendohet që shuma e grabitur të jetë rreth 2 milion euro. Autorët më pas u larguan në drejtim të qafë Kashari, duke u kthyer në fshatin Bërdzull dhe më pas në fshatin Gjergj Fush, ku edhe dogjën dy automjetet, Nissan dhe një Jeep, siç shihet edhe në këto fotot siguruara nga televizioni Klan.